Mirëmëngjes nderuar miq, ja ku jemi sërish së bashku në dyqësinë në Dita Jonë, në tjetër takim me mua Ulona Mingën dhe u them mirëmëngjes natyrisht. Dhe me mua Blendi Sale, mirëmëngjes edhe nga unë, jemi drejt për drejt nga basentër këtu në kryeqytet, që tani nga ora 7 deri në orën 8:45 për të sjellë disa prej temave kryesore të aktualitetit, disa prej debateve dhe ngjarjeve të kësaj jave bashkë me kolegët tanë, kështu që nisim tani me disa nga titujt kryesorë për sot. Në rubrikën Bota në javë do të kemi dhe këtë të premte kolegen Rozal Babejdo, me të cilën do të flasim sot për samitin e parë midis Kim Jong-un të Koreas së Veriut dhe presidentit rus Vladimir Putin. Bombat që përgjakën pashkën në Sri Lanka dhe reagimin e ambasadorit tonë në Londër ndaj përfshirjes së një personazhi shqiptar në librat erotik të autores së 50 hijeve të Great E.L. James. Me producentin e politikës në dyqësinë Dorian Kodrën, sot do të flasim mbi ngjarjet që shoqëruan këtë javë në politikë, protestën e dieshme të opozitës, e cila kishte qëllim si qëllim pra bllokimin e disa prej akseve rrugore, formimin e një force të re, siç është Bindja Demokratike dhe mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste mbrëmjen e mërkurës. Këto janë pra disa nga temat që do të diskutojmë bashkë me Dorin sot. Edhe sot si çdo të premte në Dita Jonë do të flasim për letërsinë me mikun ton, kritikun letrar Agim Baçi. Data 23 prill shënon edhe ditën ndërkombëtare të librit, një ngjarje e cila zhvillohet në mbar botën. Por ndërkohë leximi ka rënë, ndaj ne do të flasim sot me zotin Baçi jo për një libër të veçantë që bëjmë çdo të premte, por për librin si një mjet i rëndësishëm për njeriu dhe mënyrat për ta mbajtur atë sa më pranë. Bukur. Nëse do të merri një libër me vete në ishull, më lejo të ta bëj këtë pyetje, dhe kjo është pyetja që kemi natyrisht edhe për ju të dashur dëgjues, por nëse miq është java e librit, është 23 prilli pra këtë javë. Po ishte gjatë javës. Na u duk si pyetje interesante. Në një ishull kur je vetëm. Kur je vetëm, besoj që kur je vetëm dhe sidomos gjë që e bëj dhe në pushimet e verës, sidomos, marr këto librat e gjatë, voluminoz, ku diun tipit lufta dhe paqja. Klasikët. Ke kohë ti lexosh gjëre gjatë, ta perceptosh siç duhet, nuk duhet të nxitosh. Është vërtet. Leximet e verës dhe aty shikon veten se nëse je apo jo produktiv, po them në lexim, sepse në verë mund të lexosh shumë nga çmendesh kur je në një rutinë të përditshme. Jam dakord me ty për atë. Sepse ka një koncept që quhen këto librat e verës, libra plazhi, sikur këto duhet të jenë patjetër limonat. Dhe jo, vera është kohë e mirë sepse realisht është libra pak më impenjative, është. Për mua të paktën vera ngjelet momenti i dur për të lexuar sepse dihet se si është e përditshme. Kështu që zakonisht gjatë verës lexohet dhe kur je në një ishull, pastaj hipotetik siç kemi bërë ne. Siç ti bën gjithsesi gjatë verës. Pastaj ngjelet edhe opsioni tjetër, varet në kë edhe në ishull, se mbase nuk të del dhe koha për të lexuar librin. E kuptoj. Nuk e kishim këtë në pyetje gjithsesi. Pra pyetja. Ka me këtë të donin të ishin në ishull, është pyetja për ditën e sotme. Jo, do të kemi tek leximi. Duam të dim, nëse do të ishte një ishull, cili do të ishte libri që do të merrit me vete dhe që mbase na sugjeroni vetë. Lufta dhe paqja në ishull, luftë dhe paqja, po thonë. Na shkruani në faqen tonë të Facebookut dhe do të lexojmë sepse kanë ardhur shumë komente ndërkohë, vërtet si dhe shumë interesant. Jam kurioze nëse do të ishte në një ishull. E di, kurreshtja është ajo çfarë të përkufizon këto kohë, por do të shikojmë tani. Ja ku është Erion Dushi zonë zotrin, kolegu ynë në redaksionin e lajmeve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nëse do isha në një ishull do kisha vdekur mesi. Do kisha kohë të lexoj. Nga vetmia ose nga ignoranca, kështu. Mirë, ne po themi para se të shkosh dhe para se të vdesësh. Cili libër merr me veten? Merre me vete se nuk i dihet i libër. Po le të themi atë që preferoj më shumë, Xhagoriot. Honore de Balzac. Dakor, mirë atëre. Linja për ty dhe na informoj dashur. Faleminderit. Jepi Xhagoriot. Opozita zhvilloi dje protestën e saj në pikat strategjike të vendit duke bllokuar akset kryesore rrugore. Mbështetës të partive opozitare dolën në rrugë në Fier, Elbasan, Durrës, Pilot dhe Tiranë. Mes tireve Ramaik dhe djegjes së gomave, ku nuk munguan as flakadanët dhe grindit me drejtuesit e mjeteve, e vetmja gjë që nuk u cënua ishte shërbimi i urgjencës, ndërkohë nga Miloti, kreu i Partisë Demokratike, u shpreh vendosur për të mos lejuar zhvillimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Pa opozitën e vërtetë, Lulzim Basha nuk mund të ketë zgjedhje të lira, ndërkohë që kërkoi largimin e Edi Ramës dhe Burg për bashkëpunëtorët e tij, si e keqja e këtij vendi. Le ta di mirë Edi Rama, shërbëtorët e mercenarët e tij, se në Burg do të shkojnë me të vërtet ata që cënojnë zgjedhjet,
Në burg do të shkoj Vangjush Dako, në burg do të shkoj Damian Gjiknuri, në burg do të shkoj të gjithë bashkëpunëtorët politikë të Tiranës, të cilët janë kapur duke trafikuar votat e shqiptarëve. Ndërkohë, paradite të rinj të forumit rinor të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim protestuan në mënyrë simbolike para parlamentit. Ata përdorën 200 këpucë të rinjve që simbolizonin të larguarit nga Shqipëria për një të ardhme më të mirë. Ti Shqipërisë më jep nder, më jep emrin mërgjimtar, ishte motivi i protestës pas tubimit para parlamentit. Të rinjve ju bashkuan protestës kombëtare dhe bllokimit të disa akseve kryesore të vendit. Godina e piramidës do të nisë të rikonstruktohet pas 2 muajsh. Sipas një projekti që do të përfundojë në qershorin e vitit 2020, Bashkia e Tiranës, Qeveria dhe Fondi Amerikan për Zhvillim synojnë ta shndërrojnë godinën ikon të kryeqytetit në qendrën më të madhe rajonale të teknologjisë. Mund të jetë në të ardhmen një pikë referimi jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë, pse për faktin se si një vend i vogël si Shqipëria i drejtohet botës digjitale, tha Rama. Dritan Dajti, i dënuari me 25 vite burg për vrasjen e 4 policëve në Durrës, nuk ndal betejën e tij me drejtësinë, ai ka kundërshtuar rekursin e bërë ndaj tij nga prokuroria në gjykatën e lartë, e cila kërkon prishjen e vendimit të apelit të krimeve të rënda që shpëtoi nga burgu për jetë Dajtin. Dajti kërkon gjykatës të mos pranojë rekursin me pretendimin se nuk është bërë nga prokurori që përfaqësoi dosjen në gjyq. Ish diplomati amerikan Hoyt Yi tha se 2025 nuk është datë reale për antarësimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. I cituar nga zëri i Amerikës në gjuhën serbe, ai thotë se bashkësia ndërkombëtare momentalisht nuk ka strategji të qartë për Ballkanin Perëndimor dhe se as BE-ja, as SBA-ja nuk po i kushtojnë rajonit rëndësinë e duhur. Ai u ndal edhe te Kosova kur tha se ndarja e territoreve mes saj dhe Serbisë në vija etnike është diçka për të cilën nuk duhet folur. Takimi në Vladivostok, presidenti rus Vladimir Putin dhe udhëheqësi koreano verior Kim Jong-un e cilësuan si të suksesshëm. Të dy liderët ju referuan lidhjeve historike mes dy vendeve në deklaratat fillestare, ndërsa numri 1 i Kremlinit shprehu gatishmërinë për të ndihmuar në zbutjen e tensioneve në gadishullin korean. Pyongyani ka nevojë për garanci ndërkombëtare për të dhënë fund programit bërthamor, tha Putin pas bisedimeve me liderin e Koresë së Veriut. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë ritakojmë sërish pas 30 minutash. Shumë faleminderit Erion. Tani zonë zotrin do t'ju ftojmë që të shohim së bashku edhe disa prej fenomeneve të modit për sa i përket ditës së sotme, por siç po marrim vesh, do të mund të jetë për shumë kënd një fundjavë super e gjatë, sepse fillon nga sot pas dite, shtunën të dielën, të hënën që është pushim për shkak të Pashkës ortodokse, e marta po thoshin që mund të shpallet ditë pushim, nuk e di nëse kjo ka ndodhur. Është ajo ura e famshme që bëhet. Po, mërkura është 1 maj, kështu që ka njerëz që do të kthehen në punë të enjten. Po, dëgjoj me vesh edhe plas me zemër. Natyrisht ne nuk kemi ndërta dhe gjithë kolegët tanë, po që gjithë. Po si do të jetë moti në gjithë këtë hapësirë, pushimin janë 6 ditë gati, kështu që shumë kush po. Do t'i informohemi në ditë për ditë, paktën për fundjavën Tanja na informon si për herë. Mirëmëngjes, ju të dive, jo në fakt unë nuk do t'ju jap asnjë informacion për të hënën dhe tutje, duke qenë ato janë pushim. Jo, do t'i informojmë në edicionet e tjera, jo, që në mëngjes. Atëherë, për ditën e sotme do të vijojë moti i kthjellët dhe i nxehtë. Në të gjithë territorin shqiptar presim që pyetja ajo arta e kuqe do të thotë që janë temperaturat e larta? Po patjetër. Pra sot do jetë dhe dita më e nxehtë e muajit, pritet që të shënohet më prish renditjen e informacionit. Jo, sepse shikoj atë artën e kuqe dhe kam përshtypjen që tani gjatë periudhës së verës do ta shikojmë shpesh ja ku e kemi apo jo? Po do ta shikojmë shpesh, po jo në këtë natyrë, do të po punojmë për të ndryshuar, për ta bërë me 3-4 ngjyra, sepse në Shqipëri gjatë korrikut dhe gushtit ka ditë dhe shumë ditë ku temperaturat janë 35 gradë dhe lartë në të gjithë territorin. Pra edhe në zonën juglindore, po Verilindja po prej vitesh, po edhe në juglindje këtë dekadën e fundit kemi parë shumë ditë me temperatura mbi 35 gradë Celsius, temperatura të cilat sistemi ynë i gjenerimit do t'i fusim neve automatikisht, sepse ai deri në 32 apo 33 të paktën për pranverën, por do t'i fusim përsinë në verë, se ne shënojmë edhe 40 apo 41 gradë Celsius. Atëherë shkurtimisht për të gjithë shikuesit e A2 CNN të flasim mbi kushtet e motit ditën e sotme, por edhe në fundjavë. Dita e sotme do të vijojë
pak a shumë në kushtet e një ditë më parë, një moti kryesisht i kthjellët dhe i nxehtë, do të ketë shfaqje sërish vranësirat gjatë orëve të mesditës, më të dukshme do të jenë në zonat lindore, duke bërë që nga intervali kohor 1 deri nga ora 3-4 të kemi shira në zonat izoluara, këto në juglinit të teritorit, teksoj që vranësirat janë si pasojë masave ajrore që vijnë nga jugu i kontinentit dhe konkretisht origjina e tyre është nga Afrika, prandaj dhe gjatë ditës duket kur vranësia do të jenë prezente ka një aureol si kafe në qiell për shkak të kontaminimit të këtyre masave ajrore me rërën dhe pluhurin e shkretirës. Prandaj në ato zona ku do të ketë shirat do të jenë të ndotur me pluhur. Ndërsa temperaturat, siç e tham dhe në fillim, do të rriten, mëngjesi ka qenë pak a shumë i njëjtë me një ditë më parë, ndërsa rriten temperaturat sërish me të paktën 2 gradë edhe me ditën e sotme, di ka shënuar 28.4, ne kishim parashikuar të paktën 28.5. Sot pritet të shënojë shumë pranë 30 gradëve, kjo në pjesën më të madhe të ultërsirës perëndimore. Era nuk është problematike. Dita e shtunë, sjell vranësira më të shpeshta, shira të pakët dhe të përkohshëm, pra vetëm gjatë pjesës së parë të ditës, kryesisht në veri dhe në qendër, shumë më pak shira në jug, megjithatë ato do të vinë në orët e parë të ditës dhe shumë shpejt do të zhvendosen jashtë territorit shqiptar, duke bërë që pasditja e së shtunës, por edhe në vijim gjatë gjithë ditës së diel, moti të rikthjellohet, megjithse do të kemi një rënje të ndjeshme të temperaturave mesditën e nesërme, kjo për shkak të vranësirave dhe shirat. Pra, këtij sistemi vranësire që do të kaloj nga 30 gradë Celsius në ditën e sotme, nesër nuk pritet që termometri të ngjitet më shumë se 24 apo 25 gradë Celsius. E diela diçka më lart rreth 26 apo 27 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit jo vetëm për sot, por edhe për nesër dhe të dielën. Shkurtimisht, sot kthjellët dhe diela kthjellët, e shtuna gjatë pjesës së parë të ditës me vranësira dhe shqira. Faleminderit Tanja. Mirë, shumë mirë ishte informacion i nevojshëm edhe ky. Tani hedhim një vështrim mbi trafikun, ora është 7:12 minuta për të parë se si është situata? Patjetër, situata paraqitet shumë mirë në trafik në këto momente, duhet thënë edhe për shkak të orarit. Zonën Zotrin ka vonesa vetëm tek rrethrodhimi i Shqiponjës, siç është normale, hyrja në Tiranë atje. Do të shkojmë pastaj edhe në Unazën e sipërme, pasi kaloni stacionin e trenit duke u drejtuar nga tregu industrial pranë rrugën Ferit Xhaiko në atë pjesë ku kryqëzohet me Sirikodrën, do të keni vonesa në Unazë. Shohim që rruga e Dibrës fillon edhe ngadalsohet pas kalimit të Selvis deri tek Nëntkaçet, ka vonesa atje. Diçka vonesa tek rruga e Barikadave, jo shumë për të raportuar. Gjithashtu tek qendra spitalore universitare Nën Tereza dhe përndryshe e vetmja rrugë tjetër e cila është e ngadalë është rruga e Kavajës pas nën kalimit Unazës së Re, Zonën Zotrin drejt ku shkon drejt kombinatit, pra kjo rrugë është e ngadalë në të dyja krahat në këto momente. Kaq për trafikun. Do të shohim tani për kolegun ton Eral Kodeli, i cili duhet ndodhet në redaksin e lajmeve. Do të lidhemi me të për të marrë informacionet e fundit nga bota e sportit. Ja ku e kemi. Mirëmëngjes Eral. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi dhe Ulona. Mirëmëngjes edhe të gjithë miqve të Dita Jonë në A2CNN. Do ta nisim menjëherë këtë pjesë sportive me Realin e Madridit dhe zhgënjimin e tyre në derbin përballë Getafes. 0-0 përfundoi ndeshja e luajtur në Coliseum Alfonso Perez. Një takim ku jo si zakonisht pra Karim Benzema nuk arriti të shënonte në këtë javë të fundit, kishte realizuar deri më tani 8 gola në 5 ndeshje sulmuesi francez, u bllokua në këtë sfidë dhe Reali Madridit bëri një tjetër hap fals duke mbetur në vendin e tretë në renditje me 6 pikë distancë nga Atletico e Madridit. Ky derbi ishte treguesi më i mirë ndoshta se Reali ka nevojë për një revolucion të vërtet gjatë merkatos së verës. Do të spostohemi në Itali, aty ku është përcaktuar edhe finalistja e dytë e kupës. Atalanta fitoi 2-1 përballë Fiorentinës duke u kualifikuar në finale me rezultatin e përgjithshëm 5-4. Muriel kaloi vjollcët në avantazh, megjithatë vendasit përmbysën gjithçka me Ilicic dhe Gomez në minutat 14 dhe 69. Atalanta në këtë mënyrë kualifikohet në finalen e kupës për herë të parë prej vitit 1996. Në anën tjetër te Fiorentina, familja Della Valle duhet ende të presë për të fituar trofeun e parë në krye të Fiorentinës.
Kaq për sa i takon kësaj pjese të parë të sportit, Blendi dhe Aulona, linja sërish për ju. Faleminderit Eral, do të ridëgjojmë sërish së bashku pak më vonë për të marrë tëra informacione. Mirë, tani është momenti të hedhim një vështrim edhe tek data 26 prill për të parë se çfarë ngjarjesh të rëndësishme shënon këtë datë në histori dhe më pas do të jemi së bashku për të klikuar në faqet online të mediave pikërisht në këtë mëngjes. Shikojmë se çfarë ka interesante atje dhe që ja vlen për të lexuar. Rikthehemi pas pak. 26 prill është dita ndërkombëtare pronësisë intelektuale. Kjo ditë filloi të kremtohet prej vitit 2000 nga Organizata Botërore e Pronësisë Intelektuale. 1731 ndahet nga jeta në Londër Daniel Defoe, shkrimtar anglez. Ai filloi të shkruante novela kur mbushi 16 vjeç dhe nxori nga dora gjëra të mrekullueshme, të cilat u bën të njohura në të gjithë botën. Daniel Defoe njihet për veprën e tij Robinson Crusoe. 1910 ndahet nga jeta në Paris Bjørnstjerne Bjørnson, shkrimtar dhe politikan norvegjez, fituesi i çmimit Nobel për letërsi në vitin 1903. 1971 një komision i veçantë i rekomandoi presidentit Richard Nixon që Shtetet e Bashkuara duhet të ndërmerrnin hapa për pranimin e Kinës në radhët e OKB-s. Kina komuniste u pranua në radhët e OKB-s, por asaj ju dha vendi që kishte patur më parë Tajvani në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. 1984 muzikanti i madh i xhazit Count Basie vdiq nga kanceri në moshën 79 vjeçare. Muzika e Basit pati një ndikim të fuqishëm në gjeneratën e muzikantëve të xhazit që e shoqërojnë këngën me lëvizje ritmike në skenë. 121 lindi Marcus Aurelius, perandor dhe filozof romak me prejardhje nga një familje senatorësh spanjoll, që në moshën 8 vjeçare u pranua nga Këshilli Klerik i Romës. Ai u edukua me kulturën greke dhe atë latine dhe u bë një nga filozofët stoik më të njohur. 1978 lindi në Kanada aktoria Stana Katic. Ajo njihet më së shumti për rolin e saj në serialin amerikan Castle. 1980 lindi në Alabama të Shteteve të Bashkuara aktori Channing Tatum. Fillimet e tij ka patur në fushën e modës dhe më pas ka vazhduar karrierën e tij në kinematografi. Ja ku kthehemi edhe një herë zonë sotrim, po ndiqni Dita Jonë këtu në ekranin e A2 CNN, në shkolla tani për të parë disa prej titujve kryesor në mediat online. Do të nisim me faqen e televizionit ton a2cnn.com. Po, ja ku e kemi ndërkohë dhe faqen a2cnn.com, në qendër të vëmendjes është pikërisht opozita e cila paralizoi trafikun për një orë dje. Basha nis mosbindja civile. Pra është diçka që të bëjë me atë që ndodhi mbrëm në orën 18 ku në 5 akse rrugore në qytete të ndryshme të vendit u bllokua qarkullimi nga opozita. Por mund të lexoni gjithashtu zgjedhjet lokale. Murizi mbështes çdo kandidat demokrat. Ai ka qenë i ftuar mbrëm përballë Endri Gjafos dhe ndër të tjera ka thënë protesta politike nuk mund të shitet si revolt e popullit. Por mund të lexoni gjithashtu nga politika kryemati zgjedhje bënte edhe Hoxha. Le të guxoj Rama. Mund të lexoni gjithashtu nga Alfred Peza i ftuar në studiot tona, 5 qeta militantësh bllokuan rrugët e vendit. Basha nga Miloti nis mosbindja civile, zgjedhje me Ramën nuk lejojmë. Mund të lexoni gjithashtu Arion Sulo, bllokimi i rrugëve, jo zgjidhje, mund të rrisim pa kënaqësinë. Por mund të lexoni gjithashtu për të rikthyer tek me emisioni i mbrëmshëm pra i ftuar me Endri Gjafon, Murizi ka deklaruar kush janë 3 bajraktarët që kanë marrë peng kuvendin. Mund të lexoni gjithashtu nga kronika i shpëtoi burgut për jetë, Dajti bën lëvizjen e radhës. Gjithashtu Paloka ka deklaruar në emisionet tona se nuk bojkotojmë zgjedhjet, i duam të ndershme. Në parlament kthehemi si shumicë. Këto dhe të tjera mund t'i lexoni, ndërkohë dhe në intervistën që Kogdima ka dhënë mbrëm me Alba Lishani, një pak kombëtar për politikën, nuk jemi pjesë e farsës PSD. Gjithashtu dhe Ivi Kaso ka deklaruar kriza është shumë dimensionale, duhet një pakt social
por pa Ramën. Këto dhe të tjera intervista që kanë qenë këtu në televizionin tonë, në edicionet e lajmeve dhe në programet tona, mund t'i gjeni dhe t'i shikoni edhe një nga e para, nëse keni dëshirë të informoheni sërish, në faqen a2cnn.com. Tani do shikojmë edhe disa nga titujt kryesorë tek Panorama sot në mëngjes, e zotrin, shkon për të peshkuar me shokun humbjetën peshkatari. Është një histori pra që tregohet nga plazhet shkëmbore të manastirit pranë Sarandës, një fatkeqësi që ka ndodhur atje. Bashkitë bëjnë hapa pas në nivelin e transparencës proaktive, kufizohet pjesëmarrja e qytetarëve në vendimmarrje. Një raport vlerësimi pra mbi transparencën proaktive në terren dhe online për 61 bashkitë e vendit tregon se pushteti lokal është gjithmonë e më pak transparent me fondet dhe gjithmonë më pak mikpritës ndaj bashkëqeverisjes me qytetarët. Rinas, banda e grabitësve testime 2 muaj para goditjes në aeroport. Banda e grabitësve të parave në aeroportin e Rinasit më 9 prill ka kryer testime 2 muaj përpara se të kryente goditjen finale. Ftesë nga presidenti për të ulur në tryez, kryemadhi, opozita është e qartë në qëndrimet e saj. Ka qenë reagimi pra i Monika kryemadhit, cilët nuk çdojnë nga kërkesa e tyre që Edi Rama të mos jetë më pjesë e qeverisjes apo e ndonjë marrëveshje të mundshme. Të bësh rregullat e lojës me njërën palë është në kufit e një grushti shteti, ka folur analisti i njohur Henry Qili, zonja zotrin pra siç citohet tek Panorama. Bindja demokratike, Basha, PD-n e donin vetëm për karrigen. Kjo parti u krijua si fasad. Kreu i PD-s, Lulzim Basha, pra ka komentuar krijimin e partisë Bindja Demokratike si një rrekje për karrige nga anëtarët e saj. Qeveria tranzitore, opozit, kryemadhi, jo, duam një qeveri që garanton zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ky është titulli i fundit që do të lexojmë nga Panorama sot në mëngjes. Zgjedhje të lira dhe të ndeshme, çfarë kërkojmë të gjithë me jetë. Po, në fakt është e vërtetë, shikojmë sa do të realizohet kjo gjë me kushtet që janë vënë. Mirë, ecim më tej me një tjetër faqe online, jemi tek Gazeta Shqiptare në këtë moment dhe gjithçka tjetër që serviret në faqen e saj online, çfarë po ndodh në Krujë, policia aksion në shtëpitë të arrestuarve për grabitjen në Rinas. Mund të lexoni gjithashtu nga djegja e gomave tek Tymuesit, ja çfarë ndodhi në 60 minuta protest në bllokimin e rrugëve pra nga opozita. Qëndrojmë sërish në këtë temë, Basha ishte në Milot ku ka deklaruar vetëm një uzurpator nxjerr në pikë të mëngjesit foshnjët jashtë. Mund të lexoni gjithashtu Klevis Balliu flet për revolt, do rrethojmë edhe Surrelin, pra çka ka deklaruar ish deputeti, përfundon takimi i alatëve të Bashës me Sorekën, me Diu kërkon ndihmën e Metës. Mund të lexoni gjithashtu vendimi i qeverisë 1000 pronarët që marrin tapit, mund të lexoni të tjera lajme, flakadante të muajs në Durrës nxehet protesta, gjithashtu sërish me protestën, pra ajo nisi me dhunë, pra përplasjet e sheshi Shqiponja, është çka ka ndodhur në Tiranë, pra kujtojmë që u bllokuan akset rrugore në disa prej qyteteve të vendit, ku në Tiranë me sa duket sheshi Shqiponja pra ka patur edhe dhunë, të paktën kështu deklarohet edhe raportohet në faqen online të Gazetës Shqiptare. Në pas përplasje me qytetarë që po mundoheshin të çanin rrethimin për të mbritur në shtëpi mbas një dite pune. Mirë, është koha tani të shkojmë tek shqiptarja.com, shikojmë disa prej titujve kryesorë. Atje pra bllokojnë rrugët një orë. Basha, nuk do të lejojnë votimin në asnjë qendër. Opozita nuk lënohet. Kryemadhi Rama nuk e kupton çfarë pret, do e kapim në befasi herën tjetër. Balla paralajmëron Bashën, do të përballesh me ligjin. Ka zgjatur pra rreth një orë protesta e opozitës jashtë parlamentit, e cila për 60 minuta bllokoi 5 akse kombëtare, konkretisht në Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier dhe Lezhë. Okej. Ecim më tej tek shqiptarja.com, çojmë poshtë disa prej titujve. Është forcat speciale blindojnë Krujën, kontrollohen banesat e grabitësve të Rinasit, blic edhe prindërve të Talo Çelës. Pra duket sikur ka një kërkim për fondet e vjedhura, për shumën e eurove që ata grabitën në aeroport. Kishte dalë për të peshkuar, 71 vjeçari gjendet i vdekur, është lajmi pra që vjen nga plazhet e Sarandës. Rama, zgjedhjet do të bëhen, kush i pengon e pret burgu. Hajdari, për ulem, t'i japim fund krizës. Këto janë nga kuvendi Djepra. Flet bashkëpunëtorja e grabitësve, si e mësova lajmin se kërkohesha për Rinasin. Bashkëpunëtorja pra blemteksohet është në Thonjza në këtë rast. Vajza e shpallur në kërkim lidhur me grabitjen e ndodhur në Rinas,
flitet të jetë punonjëse policie, por Elona Bici, ajo e fotos së publikuar ditën e djeshme, thotë se ka konkuruar në Akademinë e Policisë në vitin 2014, por nuk ka qenë pjesë e kësaj akademie. Gjithashtu shohim më tej tek shqiptare.com edhe këtë titull: Kush do t'i jap Gji Aleas, shoqet e nënës që vdiq pas lindjes bëjnë premtimin prekës. Ka qenë një protestë pra e organizuar nga të afërm dhe familjar të zonjës së re që humbi jetën pak ditë më parë në maternitetin e Elbasanit, dhe me kaq e mbyllim edhe tek shqiptare.com. Do të ecim më tej, shikojmë titujt në një tjetër media. Po, jemi tani me Java News dhe titulli kryesor të saj: Patozi pse u krua brindja demokratike dhe biseda me Rudina Hajdarin. Velia i Basha i dha 100% të lejeve për punë private pasi nuk bëri asnjë investim. Mund të lexoni gjithashtu: Rinasi, policia rrethon krujën, kontrolle në banesat e të ndaluarve. Incidente gjatë bllokimit të rrugëve. Basha nisim sot mosbindjen civile, pra ka të bëjë me protestën e djeshme të opozitës. Aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë zgjidhje nga Meta, na ul në tryezë me majorancën. Bllokimi i rrugëve Braçe, PD dhe LSI, 2 SHPK të bashkuara për pazare. Mund të lexoni gjithashtu: miratohen me 90 vota pro ndryshimet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Këto janë disa prej titujve kryesor. Mund të lexoni natyrisht si përherë edhe të tjera analiza dhe opinione që vinë si për shembull nga Merobaze, një opozitë që del në rrugë për të bllokuar Patozin. Mund të lexoni nga Enver Robelli, Dejan, djali mirë, lamtu mirë. Mund të lexoni gjithashtu nga Artur Ajazi, rrugët mundet, por zgjedhjet nuk i bllokon kur lulzim. Dhe nga Street Patozi gjithashtu një këshill falas për hallin e Edi Ramës. Nga Alfred Peza, pse 30 qershori nuk mund të jetë një 1997 e dytë, dhe të tjera që vinë pra pikërisht në faqen online të Java News me shkrimet, me opinione dhe analizat e saj. Ecim më tej. Ne shojmë më tutje në një tjetër media se çfarë janë titull kryesor atje. Shkojmë tek reporter.al zotrin, ku shohim këtë pra analizë që është bërë nivelit të transparencës së bashkive, një raport për vlerësimi mbi transparencën proaktive në terren dhe online të 61 bashkive të vendit tregon se pushteti vendor ka bërë hapa pas gjatë 2 viteve të fundit, duke kufizuar pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje dhe në llogaridhënien e të zgjedhurve vendore. Shihet në një hartë atje edhe se si është niveli i transparencës në disa vende tepër i zbet, që tregon se ata që drejtojnë bashkit i drejtojnë ato si kur tishin, po themi, sundimtar të tyre, pa bërë transparencë me qytetarët, dhe kjo ndërkohë që mira euro shpenzohen për ta promovuar këtë bashkëqeverisje. Sketa e pasurisë deklaruar e Lidiana Kasa, drejtuese e prokurorisë në Puk. Gjithashtu aksidenti i rënd në minier, një minator vdes nga gazi në Bulqizë, është pjesë e kësaj, dhe KQZ-ja e Kosovës nuk certifikon kandidatët e listës serbe. Këto janë disa nga titujt që mund gjeni tek Reporter sot në mëngjes. Ne do të shkojmë më tutje, shikojmë se cilët janë titujt tek kam përshtypjen Monitor. Po jemi tek Monitor dhe tek analizat ekonomike dhe të biznesit. Shikojmë titujt kryesor këtu. Aplikimet për azil gjysma e shqiptarëve u refuzuan përfundimisht në 2018. Pra ndonse se Shqipëria është klasifikuar si vend i sigurt i origjinës, mbetet në 25 vendet me numrin më të lartë të aplikimeve për azil, një nga shtetet të bashkimit, në një nga shtetet e Bashkimit Evropian. Ecim më tej, raporti i Gallup, shqiptarët me emocione pozitive, por në rajon kryeson Kosova. Borxhet e bashkive arritën në 54 milion euro më 2018, ulën me 27%. Mund të lexoni gjithashtu: euro zbret në nivelet më të ulët të vitit, çfarë pritet të ndodhë me kursin e këmbimit. Duhet lexuar për të marrë informacion më të zgjeruar, besoj, edhe në lidhje me këtë temë. Bumi i ndërtimeve, rriti buxhetet lokale më 2018, por eficienca e shpenzimeve është përkeqësuar. Mund të lexoni gjithashtu: borxhi i qeverisë bien interesat e obligacioneve, rritje lehtë për bonot në 12 mujore. Mund të lexoni gjithashtu: takimi i Bankës Shqipërisë FMN diskutim mbi kushtin e këmbimit, kredit me probleme dhe pritshmëritë për 2019. Treguesit e 3 mujorit OSHE, humbjet në rjet arritën në 26.2%. DPT rikujton tatim paguesit 30 prilli, afati i fundit i dorëzimit deklaratave vjetore të ardhurave. Pra, duhet klikuar, duhet parë dhe duhet lexuar edhe ky shkrim për ata që janë të interesuar, dhe gjithçka tjetër që vjen në analizat ekonomike në faqen online të Monitor. Vazhdojmë më tej. Shumë mirë. Shkojmë në Kosovë tani me koha.net, zonjë zotrin, shikojmë atje disa prej titujve. Agjencia e Kosovës për produkte dhe pajisje mjekësore me shumë mungesa
dhe parregullsi. Ky është një shqetësim që ngrihet te koha.net. Gjithashtu diskutimet për ndryshim të kufive rikthejnë tensionet në Ballkan. Është kjo temë pra që hapet e rihapet vazhdimisht në Kosovë. Serbia persekuton serbët e padëgjueshëm të Kosovës, është një tjetër titull atje. Për mungesë të rrymës, banorët e Emshirit bllokuan rrugën, u desh ndërhyrja e policisë. Arrestohet, nuk dihet për të hapur rrugën apo për sjellë rrymën, arrestohet ish luftëtari i ISIS-it Fitim Ladrovci në Kosovë. Pra, KQZ konsideron të certifikuar listën serbe, vetëvendosje thotë se u shkel ligji. Hapat e vështirë përpara, është një tjetër shkrim në faqet e koha.net, e me sa shikojnë atë foto një protezë, pra ka të bëjë me dikë që rikuperohet pas humbjes së një gjymtyre. Fetim Çeku jep versionin e tij për antenën e valës në shtëpi. Këto janë disa prej titujve tek koha.net, hedhim një sy të shpejtë edhe tek faqja kryesore e CNN-it. Në qendër aty është dëshmia e njërit prej njerëzve të ekzekutuar në Arabinë Saudite lidhur me vrasjen e gazetarit Jamal Khashoggi, nga sa duket, siç raporton CNN-i ekskluzivisht, disa nga ata burra thonë se dëshmitë që u janë marrë me dhunë dhe përmes forcës, pra janë dëshmi të cilat në torturë zakonisht nuk konsiderohen të sakta. Gjithashtu shikojmë se si njëri ndër shefat e mbrojtjes së Shtetet Bashkuara të Amerikës e ka quajtur të prishur dhe jo mirë madje njërin nga armët më të kushtueshme të njerëzimit, e bëhet fjalë pra për avionët e padukshëm, si të quash, për radarët që Amerika prodhon. Gjithashtu Trump thotë se ka patur një grush shteti të fshehtë ndaj tij dhe administratës së tij, ndërkohë që në Sri Lanka shohim se njëri ndër të dyshuarit kryesor për shpërtimet e së dielës mund të jetë ende i pakapur nga policia. Dhe në qendër të faqes të CNN mund të shikoni edhe Bondin, James Bondin. Është zbuluar më në fund edhe casti, nëse e klikojmë atje, është grupi pra i aktorëve dhe do të jetë Rami Malek, i cili do të luajë të keqin. Mendova se James Bondin, por se duket shumë portret James Bond. Do të luajë të keqin në serinë e fundit që Daniel Craig do të ketë si James Bond. Kjo është edhe zbulimi i fundit. Shumë njerëz di kjo është njëra nga ato saga pambarim, të cilat njerëzit i adhurojnë dhe gjithmonë duan të dinë se ku në Jamaica me sa po shoh do të jetë vendi ku do të xhirohet apo jo. Do të vuajnë për xhirimin e kampustit. Po Daniel Craig nuk do të bëjë një tjetër film Bond mbas këtij. Është i fundit atë. Me këtë e mbyll, kështu që do të sigurohen që të jetë një i mirë kam përshtypjen, po nuk ka qenë keq. Ka qenë një Bond interesant, i ri si personazh. Se ka Bond dhe Bond, Po, ky është pastaj ai klasiku. Por po themi që edhe Daniel Craig ishte mirë. Shikojmë kush do të jetë i radhës. Pastaj por Rami Malek, pra zonja e zotrin, pasi bëri Freddie Mercuryn, do të bëj personazhin e keq tek James Bond i radhës. Mirë, një arsye më shumë për të parë atëherë James Bond kur të dalim më njëherë edhe në ekran. Mirë, në rregull, do të qëndrojmë në fakt tek lajmet që vijnë përtej kufive, do të jenë fotot dhe më pas sërish në këtë temë, sepse do të jemi me kolegen Rozal Babedo për të folur për temat interesante që vinë nga arena ndërkombëtare dhe kemi se për çfarë të diskutojmë me të sot. Rikthehemi pas pak.
Jemi rikthyer edhe një herë tjetër, zonja e zotrin këtu në Dita Jonë, në ekranin e A2CNN, tani për të folur pak për ngjarjet e kësaj jave në botë, në të gjithë botën. Do mundohemi ti përkufizojmë në 2-3 më të rëndësishme bashkë me Rosalba Bejdon, që kemi këtu në studio si çdo premte. Mirëmëngjes. Ka pasur në fakt ngjarje këtë javë. Ishte e vështirë të përzidhe disa prej tyre, megjithatë më mundova të zgjidh disa më interesante. Atëherë i ndjekim dhe të shikojmë se për çfarë do të flasim. Ndjekim një kronikë që Rosalba ka përgatitur dhe rikthehemi për diskutuar pastaj. Lideri koreano-verior kaloi sërish kufirin e shtetit komunist me trenin e tij të blinduar, këtë herë për të takuar presidentin rus Vladimir Putin. Kim Jong-un u prit me nderime në Vladivostok, qytetin port në lindjen e largët të Rusisë, ku takoi për herë të parë numrin 1 të Kremlinit. Dy liderët i përshkruan si të frytshme bisedimet me Putinin që tha se Kim Jong-un kërkonte garanci ndërkombëtare për të dhënë fund programit të tij bërthamor. Vizita në Rusi u thejësit të Penjanit u pasi përpjekje për të siguruar mbështetjen e Moskës pas dështimit të bisedimeve për bërthamorin me Donald Trump. E gjithë bota u trondit nga sulmet që përgjakën Sri Lankën ditën e Pashkëve katolike. Kisha e hotele u vu në shënjestër të shpërthimeve kamikaze, që lanë të vdekur të paktën 359 vetë. 9 kamikaze u përfshin në operacionin e koordinuar, një prej të cilëve grua. Autoritetet pranuan mangësi në parandalimin e sulmeve, edhe pse kishin qenë të informuar për to. ISIS mori përsipër përgjegjësinë, por kjo nuk është konfirmuar. Autorja e sagës erotike 50 Shades ishte përgatitur për kritika kur publikoi librin e saj të ri The Mister, por nuk e kishte menduar se ato do të vinin nga shqiptarët. Perceptimi negativ që shkrimtarja britanike E.L. James jep për shqiptarët në libër është bërë shkas për reagimin e ashpër të ambasadorit tonë në Londër, zoti Qiriako Qirko. Unë fakt do doja ta filloja direkt nga kjo e fundit, po gjithsesi këtë po e lëm si ëmbëlsirë në fund këtë 50 e grejt. Okej, dakor. Mirë, kemi vizitën e Kim Jong-un me Putin, është hera e parë që takohen bashkë. Është hera e parë që takohen, ishte një vizitë u cilësua si një vizitë shumë e rëndësishme, më shumë për nga momenti se kur u zhvillua, se sa për takimin, sepse nuk ishte të njëjtën peshë me atë të takimit mes Donald Trumpit dhe Kim Jong-unit. Se cili është ky moment, Rosalba, për shpjeguar? Sepse vjen pikërisht pas dështimit të bisedimeve pikërisht mes Kim Jong-unit dhe Donald Trumpit. Kim Jong-uni, lideri i Koreas Veriut, të shpresoi shumë që në takimin që zhvilloi në Hanoi me udhëheqësin amerikan, të arrinte një farë lehtësimi ekonomik, sa i përket pra se sanksionet ekonomike kanë goditur fort ekonominë e Koreas Veriut dhe ka filluar ta ndiejë vendi realisht, ekonomia ka pësuar shumë, e ka ndier shumë pra sanksionet dhe shpresoi shumë Kim Jong-un që të arrinte pra disa lëshime ekonomike nga presidenti amerikan Donald Trump. Nuk arriti, samiti dështoi, pasi siç tha Donald Trump, Kim Jong-uni kërkoi heqjen e të gjitha sanksioneve në një kohë që nuk bënte lëshime vet, do ofronte çarmatosje nukleare vetëm të disa zonave, jo ato që kishte kërkuar Shtetet e Bashkuara. Dhe pikërisht në këtë moment Kim Jong-un dhe Putin takohen si për t'i përcjellë një mesazh Donald Trumpit, do të tregoj Korea e Veriut që nuk është vendi izoluar, ka aleatë të tjerë të fuqishëm, siç është presidenti Vladimir Putin, i cili, siç thash, nuk mund të mos e ketë atë peshën që ka Donald Trumpi për Korenë e Veriut, pra, sepse duhet pra edhe fizikisht, po si peshosh të dy, jo realisht. Por vërtet. Lejo të them diçka, pse me tren? Pse domethënë sepse e kuptoj këtë, pra kjo ishte ti po thua mbas atij dështimi në Vietnam me Donald Trump, ai thotë okay, ne po kthehemi këtej tani dhe duam të tregojmë që ne kemi aleatë të tjerë, nuk jemi në një guack të mbyllur siç perceptohemi ndonjëherë, dhe natyrisht që arsyet e tij janë ekonomike. Pra kërkon të Po e kërkon, u thonë me tren gjithmonë lideri Kim Jong-un, nuk është shumë i sigurt në trenin e tij të blinduar. A pra është arsye sigurie? Çështje sigurie, po. Ka besim vetëm tek mjeti i tij, nuk u thon as me avion. Megjithatë me Vladivostokun, qyteti ku zhvilluan bisedimet, i ndan vetëm një kufi, janë qytete pranë dhe prandaj u zgjodhe dhe qyteti port që të zhvillohej takimi. Doja të thosha që dy vendet kanë një histori, nuk është hera e parë që ka takime dypalshme mes tyre. Ka pasur dhe në 2011 ishte i fundit mes atëherë presidentit Dmitri Medvedev edhe babait të Kim Jong-un, Kim Jong-il. Kanë pasur një histori që në të kaluar
kaluarën sa i përket që në kohën e Bashkimit Sovjetik, kanë pasur lidhje ekonomike, domethënë Rusia, Korea e Veriut e sheh Rusinë si një aleat, ndërsa Rusia ndjek parimin me Korenë e Veriut që armiku i armikut tim është miku im, sepse pavarësisht raporteve të mira gjatë kohës Bashkimit Sovjetik, me shpërbërjen e Unionit, marrëdhëniet u përkeqësuan, Rusia nuk ka interes që të investojë apo të ketë raporte ekonomike me Korenë e Veriut, kështu që raportet pësuan pra dëme, megjithatë tani po shihet një rekuperim i ndjeshëm pikërisht për faktin që thash, sepse Korea e Veriut është armik i Shteteve të Bashkuara dhe Shtetet e Bashkuara dhe Rusia pra kërkon të politik dhe do që të promovoj veten në rajon. Do Rusia të ketë një rol kyç. Dimë një gjë mbi rezultate të takimit. Kanë quajtur suksesshëm. Ka qenë suksesshëm, por ka qenë në nivel simbolik. Nuk pati asnjë, nuk ishte se si të kishte në fakt, sepse Rusia nuk ka në dorë që të lehtësoj sanksionet ekonomike për Korenë e Veriut. Rusia është e goditur rënd ekonomia ruse. Nuk është e gatshme Rusia të investojë në Korenë e Veriut, sepse Korea e Veriut ajo që do më shumë janë parat. Rusia nuk është e gatshme t'ja jap sepse nuk i ka vetë në formën e investimeve të mëdha. Rusia nuk i ka parat, është një moment vështirë ekonomik dhe Korea e Veriut nuk është joshse për të investuar, as për Rusinë dhe as për çdo tjetër. Nuk për tregjet ndërkombëtare nuk është joshse. Kështu që takimi ishte simbolik. Takimi u pa edhe nga analistët thjesht si një mesazh për Donald Trumpin. E mori Donald Trump të mesazh sipas teje? Nuk ka reaguar akoma, edhe presidenti Putin kishte qëllimet e veta për takimin, deshte tregonte, pra kishte kohë që deshte ta promovonte veten si një faktor kyç në rajon, pasi me takimet e fundit Donald Trumpit dhe Kim Jong-un, Rusia kishte qëndruar disi në aneks. Kjo gjë nuk i pëlqen Putinit, do të jetë dominant në çdo konflikt që zhvillohet në botë. Në Gadishullin Korean deri më tani nuk ishte qenë aktiv dhe e bëri. Putinit i shërben thjesht për të përcjellë mesazhin që jam edhe unë këtu, që do të kem një rol në zgjidhjen e konfliktit. Nëse arrin diçka do të ishte edhe më e mirë, por nuk arrit asgjë përveç mesazheve pozitive dhe miqësore që janë të përkushtuar të dyja palët. Vetëm që Putin nuk është shikon këtë domosdoshmërisht në një këndvështrim individual, që ai duhet të jetë atje, por roli i Rusisë pra. Roli i Rusisë, e vërtetë. Shohin veten si një faktor i rëndësishëm në gjithë politikën ndërkombëtare dhe se si ata duhet të jenë pjesë e vërtetë. Okej, mund të ecim në një tjetër nga ngjarje se ka ngjarje interesante, veç këtij samiti pra në Rusi. Kemi pashkët e përgjakura në Sri Lanka ku vërtet ishte një lajm që tronditi. Ka qenë një lajm që tronditi botën, Aulona. Çfarë dim tani që nuk e dim. Ai ndodhi të dielën faktikisht, po është ndjer, ka qenë lajm kryesor në të gjitha mediat ndërkombëtare për gjatë gjithë javës me detaje të reja që zbuloheshin çdo ditë. Ka qenë një ngjarje e madhe. Fillimisht u fol për 365 viktima, dje autoritetet e kanë reduktuar numrin në 265, duke thënë që kishin bërë disa keq llogaritje. Megjithatë ishte një sulm i rëndë sepse erdhi në ditën e Pashkëve. Shënjestroi, ashtu siç u tha më vonë, kryqëzorët e aleancës kundër ISIS-it, pra shtetasit e huaj që gjenden në Sri Lanka, sepse shënjestra ishin përveç 3 kishave, pra përveç shënjestrave komunitetit kristian, ishin hotelet luksoze aty ku rinë të huajt, dhe madje do të thoja që mes viktimave ishin edhe 3 fëmijët e pronarit të ASOS, aksionerit më të madh të rrjetit gjigantit të shitjeve ASOS, një tragjedi, të humbësh 3 fëmijët në një ditë të vetme, kishin shkuar për pushimet e Pashkëve për festa në Sri Lanka. Pati viktima të shumta, autorët të gjitha ishin shpërthime kamikaze. U mor përsipër nga ISIS, mos gaboj. U mor përsipër nga ISIS, kjo nuk është konfirmuar. Megjithatë, ndryshe nga herët e tjera, sepse ISIS merr përsipër shpesh autorsinë e sulmeve për qëllimet e veta, do t'rregoj që është, sidomos tani që është kapsuar disfata të rënda, ka humbur gjithë territorin që kontrollonte. Kalifati. Megjithatë, autoritetet besojnë që këtë herë mund të ketë vërtet përfshirjet e ISIS-it. Është një sulm i mirë organizuar dhe grupet lokale nuk do të kishin tagrin ose aftësinë që të ndërmerrin një sulm kaq të madh dhe kaq të mirë koordinuar. Prandaj besohet që ISIS mund të ketë vërtet gisht dhe mund të ketë organizuar. Ndërkohë që tregon njërin prej kamikazëve që përkëdheli një fëmijë përpara se ndërmerrte sulmin, ishte dhe pastaj pasi përkëdhel kokën kësaj vajze të vogël, shkon dhe hyn në kishë, e shohim atje pastaj dhe vret gjithë ata besimtarë që ishin duke kremtuar meshën. Ka pasur disa video të tilla në fakt, ishte vërtet tronditse. Do të thoya që diçka që u vure me sulmin
kemi në Sri Lanka është se të gjithë kamikazët, iku ai trendi vjetër pra që kamikazët, njerëzit që radikalizohen janë domosdoshmërisht të pashkolluar dhe varfëria është një tjetër element që i shtyn pra drejt radikalizimit. Të gjithë kamikazët ishin të mirë arsimuar, madje disa prej tyre vinin nga familje të pasura të Sri Lankës, ishin të gjithë nga Sri Lanka. Është një trend që vjet re kohët e fundit, ka pasur dhe raste të tjera, ka qenë ai që njeh si Dita Jonë, që ishte i shkolluar në Britaninë e Madhe, ka pasur raste të tjera, pra nuk identifikohet tani vetëm me ignorancën radikalizimi, është gjenjë një arsye, pra një shkak të dhunshëm për të radikalizuar këta persona tani. Zërga, ishte dhe diçka që në bërë përshtypje, fakti që u quajt një hakmarrje ndaj ngjarjeve në Zelandën e Re, ndaj pra ishte ai monstra atje shkoi të premte në xhami dhe i vrau duke u lutur muslimanët dhe këta shkuan në kish ditën e Pashkës për t'i vrarë. Dhe duhet të themi diçka që këta nuk janë njerëz që dalin nga xhamia dhe shkojnë dhe hedhin bomba në kish, apo që dalin nga kishat dhe shkojnë dhe hedhin bomba në xhami. Nuk janë besime, janë të çmendurit në krah të ndryshëm që vrasin, por në vendet e shenjta kësaj radhe. Dhe duke bërë të duket sikur të krishterët vrasin muslimanët dhe muslimanët vrasin krishterët. Janë të çmendurit ashtu, po ishte e mirë organizuar. Autoritetet vet kanë burime që thonë se mund të jetë një hakmarrje ndaj sulmeve në Christchurch. Ne e thamë që në atë kohë, në kohën e sulmeve që do të ketë pasoja, pasi ishte një ngjarje e cila nxiti xhihadistët dhe grupet ekstremiste muslimane që të reagonin dhe të thoshin që do të ketë hakmarrje. Qëlloj ishte Sri Lanka, u zgjodh Sri Lanka. Komuniteti krishter nuk ishte përjetuar ndonjëherë një sulm të këtilla për masave. Përbën vetëm 7% komuniteti kristian në Sri Lanka. Kemi dëgjuar lajme me terrorizëm nga Sri Lanka më parë. Në asnjëherë. Prandaj ishte një ngjarje shumë e rëndë. Mirë, e mbyllim pak sa dhe për të ndruar pak edhe atmosferë. Çfarë kishte kaq të fortë, nëse mund ta quaj kështu, në lidhje me autoren shqetësuese me autoren e 50 jetëve të Great, sa edhe ambasadori ynë e pat arsyeshme të replikonte. Shkrimtari britanik E.L. James është mësuar me kritika në fakt, ngjall polemika sa herë që nxjerr në treg një libër. Librat e 50 Shades kanë qenë nga më të shiturit, i pari 50 Shades of Grey. Si u bë miliardere kjo miliardere. Kjo është autoria e librave, e cila nuk ka qenë një shkrimtare e mirë ka qenë një shtëpiake, e cila e apasionuar pas sagës së Twilight, e cila e nisi historinë e saj si një vim, duke parë suksesin e Twilight, u mbështet në disa elemente të filmit, edhe vendosi të rikrijonte një histori të vetën. U mbështet tek elementet sadomazokistë, do të thoja, sepse Eduardi tek Twilight ishte një vampir, pa që njerëzit i pëlqenin këto elemente në libra, në filma, dhe vendosi të krijojë një histori të saj, e cila nisi më shumë si eksperiment dhe u shndërrua shpejt në një fenomen botror. Preku një nerv. Këtë herë vjen me një libër tjetër, edhe ky është libër erotik, nuk është libër sadomazokist, nuk ka elementet e sagës 50 Shades, megjithatë mbetet tek erotizmi. Ajo që e bën të veçantë që kanë nxitur kritikat edhe nga neve është fakti se personazhi kryesor i librit këtë herë është një 23 vjeçare shqiptare, Alesia Demaci quhet, e cila ka emigruar në Britaninë e Madhe, është trafikuar nga banda shqiptare gangsterësh, e cila ka një ish të dashur të dhunshëm, edhe ai gangster, dhe ka një babab shqiptar. Të gjithë meshkujt shqiptar në libër përshkruhen si gangstera, abuziv, të dhunshëm, që merren me bandit, me trafikim, të gjithë meshkujt shqiptar në libër. Alesia është viktima, e cila më në fundja del të shkojë në Britaninë e Madhe dhe fillon punë në shtëpinë e një aristokrati që është Maxine Travelier. E kuptuam ku po shkon kjo histori. Dhe nisi një lidhje dashurie e cila është pastruesja. Është pastruesja. Hirushja pra bëhet. Hirushja është quajtur Hirushja e kohërave moderne nga vetë aktoria që ta luajë këtë do të jetë një super yll, domethënë nga ana fizike. Tani ku qëndron? Dhe do të jemi të përfaqësuar shumë mirë. Ku qëndron në këtë sens? Tani do të thoya që Alesia përveç faktit që të gjithë meshkujt shqiptar dhe që kanë lidhje me Alesian përshkruhen në mënyrë të tillë, edhe vetë Alesia është si thuash, është e shkëputur fare nga bota moderne, nuk e di çfarë janë smartphone-ët, i quajnë telefon të zgjuar. Gjë që me shqiptarët kjo nuk e di çfarë janë kartat e kreditit, i quajnë karta magjike, sepse hyn në bankomat dhe nxjerrin para dhe asaj duken magjike. Se nuk janë?
Kjo, ajo mirë e ka në fakt. Kjo gjë bëri buj faktikisht, të gjitha tabloidet të dielën në fundjavë kishin reagim në ambasadorit tonë. Unë fakt më bëri çudi. Ajo ka luajtur me stereotipet e shqiptarëve në Britani. Në fakt ajo tha kam vizituar Shqipërinë, kam qenë 2 herë, kam lexuar libra, kam informuar, kam marrë informacione të shumta për i shtetin komunist, siç e ka quajtur, kështu që ajo me të vetën i ka bërë një përshkrim real këtyre personazheve. Ajo ka ardhur në Shqipëri, pothuajse inkognito. Ne nuk është e lexojmë shumë libra, nuk e ka njohur njëri. Pasi ka takuar burra shqiptar që mund të jenë mund mos i kenë pëlqyer. Si kanë pëlqyer dhe i ka renditur në këtë mënyrë. Secili shqiptar ka një proces vetë. Këtu besoj gjithë burrat shqiptar duhet të reagojnë, madhomendja dhe ky do ketë edhe reagimi i ambasadorit. Pra, ambasadori është i ofenduar nga fakti që mua më bëri përshtypje në fakt Blendi sepse nuk është hera e parë që nga Britania e Madhe vinë perceptime të tilla për shqiptarët, ka pasur raporte të panumërta, ka pasur edhe filma të cilat i përshkruajnë shqiptarët në këtë lloj mënyre, kështu që më bëri përshtypje që ambasadori reagon për librin e E.L. James. Që nuk është një shkrimtare, do të thoja, pavarësisht shitjeve nuk hyn tek shkrimtarët e vlerësuara nga kritika. Është një thriller, gjithsesi është gjithçka një trillim i imagjinatës së saj. E vërtet, dhe do të thoja që unë i kam lexuar librat, në fakt, nuk ka dhe në një cilësi në të shkruar E.L. James, nuk e kuptoj se si u bë kaq e famshme. Megjithatë, reagimi i ambasadorit ishte interesant, kishte kërkuar vetë sepse unë e telefonova 2 ditë më pas, foli për Radio CNN, kishte telefonuar vetë tabloidet Telegraph dhe Daily Mail për të reaguar, është skandaloze, tha, libri ofron një perceptim shumë gabuar për shqiptarët. Shqiptarët janë një kombë shumë i pritës, me shumë cilësi, Shqipëria nuk është kjo që përshkruhet në libër. E ngriti zërin, pra folën mediat edhe për një incident diplomatik, megjithatë ambasadori u kujdes të sqaronte që janë konstatimet egzageruara, nuk bëhet fjalë për përplasje diplomatike, është thjesht një reagim, tha, e pyeta nëse ka reaguar edhe në raste të tjera, kam reaguar, tha, se herë që përmenden shqiptarët. E pyeta ambasadorin edhe lidhur me perceptimin që ekziston në Britaninë e Madhe për shqiptarët, pasi gjithmonë më shumë ka raporte që kriminaliteti që vjen nga Shqipëria është në rritje. Ambasadori tha që janë vetëm individ të caktuar, 120.000 persona jetojnë sipas tij në Britaninë e Madhe dhe shumica e tyre janë drejtues, biznesesh, janë ta kishin kuptuar nëse do të ishte një film i bërë në Holland, për shembull, ose libri i shkruar në Holland, se është një histori sepse edhe media britanike ka patur vazhdimisht shqiptarët në fytyrën e saj në gjithë këto vite. Megjithatë, unë kam përshtypjen duhet marr pak më me sportivitet apo jo, sepse ky është libër erotik le të themi fund fare. Personazhi kryesor i librit të shitur është shqiptare. E vërtet. Ka pasur kritika në fakt edhe nga kritika e huaj i E.L. James, jo vetëm nga shqiptarët, duke qenë se sipas mediave të huaja i kthehet shkrimtarja stereotipeve për gratë e Evropës lindore. Është një gjë e vjetruar tashmë, e cila nuk vlerësohet. Megjithatë, do të shohim se çfarë suksesi do të kthehet në film, a do të kemi mundësinë ta shohim këtë Alesian të portretizuar nga ndonjë aktore britanike ose hollywoodiane. Do komentohet, etj. Mirë, do të ishte interesante. Anën tjetër të medaljes, do të shikojmë natyrisht. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Një hark i plot zonja zotrin nga Kim Jong-un tek gjëra shumë interesante do të thoja unë. 50 jetë e grejt, që me sa duket do ketë diçka shqiptare dhe aty brenda. Mirë, kthehemi tani tek ato hijet e grejt tonë, domethënë. Dakor, le të shikojmë si quhej. Ja po zoti Grej. Po, jo, quhet Erion Dushi në fakt. Dakor. Mirë, lidhemi tani me studion e lajme me Erionin për të marrë të tjera informacione të ditës. E kemi besoj Erionin? E kemi, natyrisht. Mia për ty, Erion. Faleminderit. Edi Rama nga foltorja e parlamentit foli për partinë Astrid Patozi duke shpjeguar se nuk ka asnjë lidhje me të përvet faktin se Patozi është i bindur që nga listat e Partisë Demokratike ishte Rama që e hoqi si pjesë e marrëveshjes së 17 majit. Ai shkëmbeu replika edhe me kryetarin e grupit demokrat Rudina Hajdari. Astrid Patozin e ka futur Saliu në zgjedhje. Jo unë. Një çun për rrugë, një çun për zgjedhje, pastaj çojnë ku dali. Si dola unë që pas kam nxitur zonjën Hajdari, mos ikë nga parlamenti, as e kam takuar asnjëherë. Që t'i jep një fund kësaj krize. Asnjë nuk do që ne të kemi përballje civile. Po janë opozita reale dhe për këta ju duhet të druani dhe të keni frikë.
Aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë presidentit Ilir Meta të thërrasë tryezën e partive për të parë nëse janë plotësuar kushtet për zgjedhje të lira e të ndershme. Pas një takimi me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, 5 kryetarët e partive të vogla opozitare deklaruan se aksionin nuk ka kthim pas deri në largimin e Edi Ramës. Opozita nuk ka asnjë qëllim tjetër përveç se garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, tha Fatmir Mediu, ndërsa kreu i Partisë për Bashkimin e të Drejtave të Njerëzit, Vangel Dule, tha se është momenti që të shkulet të rrënja e së keqes e cila ka sjellë cikle të njëpasnjëshme krizash politike në vend. Brenda muajit maj, Parlamenti dhe Presidenti duhet të zgjedhin emra të rinj anëtarëve të gjykatës kushtetuese, duke dhënë zgjidhje ngërçit institucional të krijuar në drejtësi. Ardian Vorani, një prej anëtarëve të gjykatës së lartë, tha se janë duke u shqyrtuar të gjitha dosjet e kandidatëve të rinj të Këshillit të Lartë të emërimeve në drejtësi, si dhe pranoi se gjykata e lartë funksionon me 3 gjyqtar. Këshilli i emërimeve në drejtësi do t'i hapë rrugën ngërçit institucional në sistemin gjyqësor, ndërkohë që numri i çështjeve të mbartura në gjykatën e lartë arrin në 32.000. Amerika shpreh vlerësimin për luftën e policisë shqiptare kundër nxitjes dhe përhapjes së terrorizmit. Përgëzimi erdhi nga ngarkuara me punë e ambasadës amerikane në Tiranë Leila Moses-Wans gjatë një aktiviteti të mbajtur lidhur me përdorimin terrorist të teknologjisë. Për gjatë 10 ditëve të fundit, policia e shtetit ka arrestuar 2 persona që nxisnin terrorizmit. Në Krujë u arrestua një 29 vjeçar, ndërsa u ekstradua në Itali një 28 vjeçar nga Elbasani. Fëmijët nuk duhet të qëndrojnë më shumë se një orë në ditë para televizorëve e pajisjeve elektronike. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se shoqëruar me mungesën e aktivitetit fizik, kjo rrit rrezikun për obezitet dhe sëmundje të ndryshme në të ardhmen. Ndërkohë apelojnë që të vegjëlit në moshën 1 vjeç nuk duhet të ekspozohen as pak ndaj ekraneve elektronike. Organizata Botërore e Shëndetësisë bën thirrje që fëmijët nga 1 deri në 4 vjeç duhet të shpenzojnë të paktën 3 orë në ditë me aktivitete fizike, ndërsa foshnjët duhet të angazhohen me lojra të ndryshme në dysheme. Më 7 maj, Maqedonia e Veriut do të vizitohet për herë të parë nga një pap. Autoritetet kanë nisur përgatitjet dhe masat e sigurisë do të jenë tepër të larta. Qeveria e Shkupit po përgatitet për detajet e këtij zhvillimi të rëndësishëm, duke organizuar 15.000 vende në sheshin e Shkupit, ku kreu i kishës katolike do të mbajë meshën e shenjtë. Kryeministri Zoran Zaev ndërkohë e konsideroi një nder të madh vizitën e Papa Franceskut, që paraqet frymëzim për miliona besimtarë dhe qytetarë të vullnetit të mirë. Për vizitën e Papës kanë kërkuar akreditim 400 gazetarë. Kaq dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafsh. Okej. Faleminderit Erion. Mirë, është momenti tani përpara se të lidhemi sërish me Tanjën. Po, shikojmë disa nga komentet dhe përpyetjen që ne kemi hedhur në Facebook për sot, duke qenë se është edhe gjatë javës, data 23 kishim ditën botërore të librit. Menduam t'ju pyesim se nëse do të ndodhesh në një ishull të vetmuar, cili është libri që do të zgjidhnit, merrnit me vete, dhe ka disa komente, ëh? Altini ka nisur duke thënë Biblën është si minier ari, ngopem së lexuarit aty. Ndërkohë që Erioni ka përmendur një libër më pëlqen, ky është Verberi i Jose Saramago's. Po, ndërkohë Kevin na thot Berberi Bagdadit, nga shkrimtari dhe gazetari Paul Filder, dhe kalofshi një fundjavë të mbar, natyrisht e falenderojmë. Dikush tjetër thot 2 vjet me pushime ose pushime në ishull, Esmeralda thot padurimi i zemrës i Zweig, Rozana thot 100 vjet vetmi, Alma thot Robinson Crusoe. Robinson Crusoe do të ishte si të lexosh mbi vetveten, tash një njeri në ishull që lexon për një njeri në ishull. Mirëmëngjesi ka shkruar Berberi i Bagdadit, na shkruan Kevin Condi nga shkrimtari anglez Paul Filder. Gjithashtu Gramozi, ky edhe qesh nga pas, kështu që mund ta ketë me shakatot Kurbani nga Edi Rama, zgjedhja e tij për në. Po mirë, Kurbani i ishull, kështu që gjithsesi edhe mund të shkojë. Dikush për shembull shkruan dhe Malet o Shëtini ka Ledosen, dhe ky është libri i bukur që edhe mua më pëlqen. Edhe të tjera, Lufta dhe Paqja për shembull, thot Danieli. 1225 faqe, 2000 karaktere, është njësoj si të marrësh një telenovel turke me vete, thot, kështu që ja vlen ishull, ka drejtë. Në këtë rast jo, por gjithsesi. Mirë. Okej, shiko, asnjë dikush thot Adriana për shkak ka shkruar një libër që nuk e kam lexuar. Edhe kjo mund të jetë një ide për të marrë diçka dhe për të rikthyer tek Bibla, sepse janë shumë ata që e kanë cituar dhe thon Biblën, thot Altini, është si një minier ari dhe s'ngopem se lexuari dhe do ta kisha marrë me vete. E mirë. Shumë mirë. Tani do të shikojmë edhe se si do të jetë moti zonja e Zotrin mbi kontinentin evropian, do të jetë i artë si kjo minier apo me shi? Unë në një ishull tropikal do merrja klimën e zonave polare për të lexuar. Mirë, sigurisht nuk e vini më dyshim këtë Tanja. Okej.
të bëjmë tablon për motin sot, por edhe në fundjavë në kontinentin Europian, gjatë ditës së sotme, vijon pak a shumë e njëjta tablo, janë dominohet nga vranësia dhe reshje Europa jugperëndimore, në zonat të veçanta, kryesisht në zonën e Alpeve, do të ketë edhe shfaqje të reshjeve të dëborës gjatë ditës së sotme, ndërkohë pjesa më e madhe e Europës lindore mbetet edhe sot në dominimin e motit të kthjellët dhe temperatura shumë të larta. Theksojmë që ka patur rënjë të temperaturave në zonat perëndimore, rënja do të vijojë edhe gjatë ditës së sotme, ndërkohë të shtunën dhe të dielën kjo masa ajrore e shkëputur nga poli veriut dhe që është vendosur në jugperëndim të kontinentit, do të zhvendoset gradualisht drejt mesdheut qendror dhe Europës juglindore, duke përfshirë rajonin e Ballkanit, ku priten dhe rënjët e temperaturave që do të jenë mesditën e së shtunës. Pra, sot kemi kryesisht moto të kthjellët në lindje, ndërkohë vranësira që sot priten në jugperëndim dhe pjesërisht në qendër, gjatë ditës së shtunë do të lokalizohen në qendër dhe një pjesë të juglindjes së kontinentit, ndërsa e diela tërheq vranësira dhe shirat nga juglindja, por mbetet zona qendrore dhe kryesisht zona e Alpeve me vranësira dhe reshje. Në zonat e veçanta do të ketë rishfaqje të dëborës. Temperaturat janë shumë të larta gjatë ditës së sotme, ndërkohë freskohet fundjava në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, nëse sot priten 35 apo 36 gradë Celsius maksimumi në ekstremin juglindor të Europës, gjatë fundjavës të shtunë dhe të dielën nuk pritet më shumë se 27 apo 28 gradë Celsius. Shkurtimi në Shqipëria, sot nxehtë dhe kthjellët, nesër pjesërisht me shi pjesa e parë dhe shumë më freskët, të dielën rikthehen kthjellimet në territorin shqiptar dhe ka një rritje të lehtë të temperaturave. Pritet sot 30 gradë maksimumi në Shqipëri, ndërkohë mezita e së shtunës jo më shumë se 25 gradë Celsius, e diela sërish 26-27 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit për kontinentin evropian, por edhe shkurtimisht një rifreskimi informacionit për territorin shqiptar gjatë fundjavës. Faleminderit Tanja. Mirë, ora shënon 8:04 minuta, të hedhim një mbështrim dhe mbi trafiku në këtë moment për të parë se si është. Atëherë shumë shpejt një kalim të trafikut Tiranës, zotrin, kjo është edhe ora kur trafiku është më i rënduar, kjo shihet qartazi edhe në këtë hartë të qytetit tani që është e skuqur te e mban. Po të shikojmë, nisim që nga mbikalimi i Kamzës, pranë asaj që quhet Kaza Italia atje, ka shumë trafik ndërsa vjen nga Kamza drejt qytetit Tiranës, e gjithashtu nëse vjen nga autostrada drejt Tiranës do të prisni para se të arrini dot në rrethrotullimin e Zogut të Zi. Gjithashtu kjo ndikon rrugën Teodor Keko në Unazën e Re, ndikon edhe rrugën Dritan Hoxha, e cila është gjithashtu shumë e ngarkuar në të dy anët e saj, shumë e ngarkuar edhe Lord Byron që e lidh Dritan Hoxhën me Spitalin Ushtarak, Don Bosco nga ana e saj, sidomos dalja e Don Boscos në Unazë, zotrin, do të ishte shumë e ngadalt për ju. Rrugë të tjera që mund të përmendim se janë pothuajse të ngurta tani në mëngjes është rruga Ferit Gjajko në Unazën e sipërme, pra e gjithë zona nga rruga Siri Kodra drejt tregut industrial atje është shumë e ngarkuar, edhe në ngjitje edhe në zbritje, sidomos drejt stacionit trenit, pra shumë e ngadalt. Rruga e Dibrës në të dyja drejtimet, ndërsa i afrohet në Tkacheve ka ngadalësi. Kjo ndikon gjithashtu edhe rrugën Hoxha Tasim në anën tjetër, pra si paralele e saj. Rruga Kongresi Manastirit tek pediatria është okej për këtë moment të ditës. Shohim se ka vonesa edhe në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Gjithashtu me ngarkesë është zona e Bryllit dhe Unazës poshtë me Ministria e Jashtme dhe rruga e Elbasanit, duke nisur nga qyteti Studenti drejt semaforit ku takohet me Unazën, ka ngadalësim dhe vonesa, e nuk mund të ishte ndryshe edhe për 21-shin dhe bllokun Vasil Shanto që në këto momente janë të ngërthyer në trafik. Shumë mirë, lidhemi tani sërish me studion e lajmeve, kemi atje Eraldin për të marrë të tjera informacione nga sporti. E kalojmë linjën tek ai. Shoqëri im Mohamed Salah. Ka zhvillime me sa duket. Fatkeqësisht nuk ka lajme të mira për kushuririn tonë Blendi. Vjen keq, është një super lojtar, por ka zhgënjur disi, ndoshta edhe ai është zhgënjur shumë, sepse në skuadrën e vitit në Premier League nuk ka patur hapësirë për yllin egjiptian apo për Eden Hazard. Mohamed Salah ishte zgjedhur gjatë sezonit kaluar dhe si lojtari më i mirë i Premier Ligës, por në formacionin ideal të publikuar nga shoqata e lojtarëve profesionist, kjo skuadër dominohet nga Manchester City dhe Liverpooli, dy ekipet më të mira që po luftojnë deri në fund për titullin kampion Angli.
Citizens përfaqësohen nga 6 lojtarë, mes të cilëve portieri Ederson, Sterling dhe Aguero, ndërsa Liverpooli me 4 emra: Arnold, Van Dijk, Robertson dhe Mane. I vetmi që nuk bën pjesë në 2 ekipet kryesuese është ylli Manchester United Paul Pogba. Nga kjo përzgjedhje, çmimi lojtari i vitit i takoi mbrojtësit të Liverpoolit Virgil van Dijk. Juventusi ka prezantuar uniformat për sezonin 2019-2020. Fanella e re e zonjës së vjetër nuk do të ketë më vijat klasike bardhë e zi, por këto ngjyra do të jenë të ndara në mënyrë simetrike në sipërfaqen e saj, nga një vije kuqe dhe me të zezën dominuese. Uniforma e dytë do të jetë me ngjyrë bojqelli, ndërsa e treta me ngjyrë të kuqe. Fanellat e reja të Juventusit u prezantuan nga Paulo Dybala dhe Federico Bernardeschi. Kaq për sa i takon edhe kësaj hapësire të dytë sportive, Blendi dhe Aulona, linja sërish për ju. Shumë mirë, ne do ta përcjellim linjën tek publiciteti, do të rikthehemi shumë shpejt zonja e zotërinj me më shumë këtu në Dita Jonë, mbas pak do të kemi edhe zotin Dorian Kodra, producentin ton këtu në dyshim. Më pëlqeu kjo zoti Dorian Kodra. Pse? Kolegun ton Dorian Kodra. Nuk Shokun ton Dorin, pra Dorin do vitë me ne mbas pak këtu në Dita Jonë. Kthehemi. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, zonja zotërinj, tani për të folur pak për politikën e ngjarjet e kësaj jave bashkë me kolegun ton Dorian Kodra. Zotin Dorian Kodra. Mirë, vazhdo, dakord, në rregull, mua nuk më ri, po gjithsesi, Dori, je në rregull ti me zotin Dorian Kodra, nuk besoj. Me ju të dy jam në rregull. Ashtu ë. Na e vuri limiti. Atëherë si e ke parë këtë javë në politikë? Le të hedhim një vështrim të përgjithshëm fillimisht mbi ndjesitë që ti ke marrë, përse çfarë mendon se ka ndodhur? Për mendimin tim ka pasur një vazhdimsi gjithë asaj që kemi folur, gjithë asaj që kemi parë muajt e fundit. Opozita përpiqet të mbajë gjallë këtë frymën antiqeveritare. Ishte absolutisht një zhvillim protesta e djeshme, bllokimi i rrugëve. Ndryshe nga herët e tjera, kemi njerëz mbështetës të opozitës që kryen një akt përtej protestës normale që kemi parë gjatë këtyre muajve. Mendoj se ishte një provë për të treguar majorancës që po, ne kemi njerëz që janë gati edhe të shkelin ligjin, edhe të bllokojnë rrugët, dhe që nesër edhe mund të bllokojnë zgjedhjet. Gjatë gjithë këtyre kohëve është vënë në dyshim forca e opozitës, mbështetësit e saj. Ne shpeshherë jemi munduar të shohim numrat në mes turmës që të mbështetin. Pra ka shumë apo ka pak, është turmë e madhe apo turmë e vogël, dhe ti gjykojmë protestat bazë kësaj. Përveç numrave ka pasur edhe dyshime nëse vërtet qytetarët do t'i bashkohen apo do t'jenë vetëm militantët që mbështesin Partinë Demokratike dhe LSI-n e tjerë, sa të vendosur janë ata. U mendoj se kjo e djeshme ishte një provë force, një demonstrim që opozita i bëri kryeministrit Rama, që po ne mund t'i gjejmë njerëzit që ditën e zgjedhjeve në 30 qershor mund t'i bllokojnë kutitë e votimit, të mos lejojnë që të zhvillohen zgjedhje, sepse edhe në parlament, nëse i dëgjuat edhe deklaratat e disa prej eksponentëve të majorancës, kanë qenë që ju pret burgu, kushdo që do të bllokoj ditën e zgjedhjeve, kutitë e votimit, procesin e votimit, atëherë do të dënohet me burg, sepse ligji parashikon burg. Dhe vërtet do t'i gjeni ju njerëzit që janë gatshëm të futen në burg për hir të kazës tuaj apo jo. Nëse do ta shihni dje, vërtet nuk kishte masivitet të madh. Por besoj se rrugësh është bëhet ndryshe, por nuk ka nevojë për numrat e mbushjes së një sheshi. Mendon që majoranca e mori këtë mesazh? Atëherë Edi Rama ka qenë vetë në opozitë, kur pak a shumë ka kryer të njëjtat demonstrime force, të njëjtat protesta të tilla, edhe Diego Goma ka pasur gjatë kohës që Partia Socialiste ishte në opozitë. Të organizuara nga PS-ja. Të organizuara nga Partia Socialiste. Për fjerin e për disa çështje. Edhe bllokim rrugësh, edhe protesta të dhunshme ka pasur, kemi parë 21 janarin. Unë mendoj se Partia Demokratike dhe LSI-ja
kanë aftësinë të gjejnë njerëz që po të shkaktojnë të bllokojnë zgjedhje ose të japin një mesazh të fortë majorancës. Ashtu siç dje partia kur ishte në opozitë kishte mundësi të gjejë mbështetësi, të gjejë militantë në një mënyrë apo në një tjetër. Ndoshta jo qytetarë të zakonshëm, por forcat tradicionale politike në Shqipëri kanë mundësi që të shkaktojnë përplasje. Pra Dori, ti po më thuaj që gjatë ditës djeshme, mazhoranca i fliste ekskluzivisht opozitës, kur kërcënonte që njerëzit do futen burg nëse pengojnë zgjedhjet, dhe se nga ana tjetër opozita i tregonte Edi Ramës dhe mazhorancës që shiko se ne kemi fuqi që të pra këta nuk po flasin me publikun, ta po flasin me njëri tjetrin. Kjo është e vajtueshme në politikë, domethënë ti vetëm hedh kërcënime ndaj se politika supozohet të jetë diçka që na çon përpara si shoqëri, të zgjidhim problemet, të ecim, të shikojmë nga ardhmja. Politika jonë duket si dy çuna lagjesh, të cilët kërcënojnë njëri tjetrin me vdekje. Njëri ka 3, tjetri ka 5. Në momentin që ke votues që shesin votën e tyre, sepse vërtet këta që blejnë kanë faj, po në fundit edhe votuesit, edhe vetë njerëzit që votojnë, shesin votën e tyre, do të prodhojnë politikanë të tillë. Për mendimin tim, politika njësoj si media, njësoj si arsimi, njësoj si shëndetësia, mjekët, mësuesit, gazetarët e tjerë, është prodhimi i shoqërisë tonë. Ndaj është e njëjtit nivel si mësuese çdo kategori tjetër. Dori, si jep dje zhvillimet në parlament, nëse mund të themi atë dialogun deri diku midis Ramës edhe Hajdarit, si të duk? Nuk më duket se nuk më duket se Edi Rama merr shumë seriozisht le të themi Rudin Hajdarin. U duk në fakt. Për mendimin tim, kryeministit Rama i duhet një opozitë për momentin. I duhet dikë që të përballet në parlament, të përballet në media, të përballet sikur vërtet ekziston një opozitë, por në fakt opozita sot është në rrugë. Opozita e vërtet, për mendimin tim, është në rrugë. Opozita e vërtet është Partia Demokratike dhe LSI. Në momentin që është krijuar një parti e re. Kjo bazuar në votat që ata mbledhin kur bëhen zgjedhje, apo? Kjo është çfarë i bën ata opozita e vërtet, ata që janë votuar në fund fare. Në fund sepse është kjo gjë që lista ka 42 parti tani, domethënë lista që po përgatitet vendore, po ato 42 parti, shumë prej tyre marrin 10-15 vota. Domethënë ndryshe është të mungoj PD-ja dhe LSI-ja dhe ndryshe është që të mungoj nga lista parti ose të jenë aty sa për numër. Nëse këto 41 parti tjera janë fiktive, atëherë edhe grupi parlamentar i Rudin Hajdarit, për mendimin tim, është një grup parlamentar fiktiv. Po themi në kuptimin që të bëjë opozitë ose jo. Nuk mendoj se Edi Rama ndjehet nën presion kur është në parlament për shkak të deputetëve të dashuquar të opozitës së re. Edhe për ta shohësh në parlament nuk besoj, kjo duket qartë, domethënë. Edhe dje kur Rama etiketonte Bashën ose Monika Kryemadhin, shante PD-n dhe LSI-n, po t'i shihni deputetët e rinj, ishin duke qeshur bashkë me kryeministrin. Edhe në momentin që ato kanë marrë mandatin, janë duar trokitur nga socialistët. Edi Ramës sot i duhet një opozitë në parlament, i duhet një opozitë në zgjedhje. Dhe kushdo parti, kushdo deputet që e merr përsipër rolin e fasadës, për mendimin tim është fiktiv. Duke ndikur këtë arsyetim tëndin, atëherë besoj që edhe për bindjen demokratike do thuash se njëjtën gjë, që është diçka që deri diku i leverdis Ramës? Me aq sa kam ndjekur unë zotin Patozi në deklaratat publike, në qëndrimet që ka mbajtur, për mendimin tim është një nga politikanët më dinjitoz. Nuk ka qenë asnjëherë ai politikani skifter që mendon siç mendon kryetari. Nuk ka qenë asnjëherë njeriu i konfliktit, kamikaze etj. Asnjëherë nuk e ka pasur këtë rol. Ka një ekuilibër pra, ka qenë një nga kokat e ftohta, po themi, një nga burrat e mençur në Partinë Demokratike. Shpesh ja vlen ta dëgjoje edhe për shkak të mendimit të ftohtë që ka pasur etj. I vetmi dyshim, nëse mund të them kështu, që mund të lindë për bindjen demokratike është momenti kur u krijua kjo parti. Zoti Patozi ka dalë është larguar me dhunë, le të themi,
Jo në bazë të meritokracisë etj, por në bazë të lidhjeve personale, të them mungesës kimisë që kishte me Lulzim Bashën nga listat e Partisë Demokratike, dhe ai kishte gjitha mundësitë që më njëherë pas kësaj të krijonte një parti. Nisi një tur nëpër qytete, por që nuk zgjati më tej. Mund të kenë pasur ndoshta miq ndërkombëtar, po i quaj një ndikim që ky tjetë momenti kur kjo nevoja për të pasur përfaqësim politik bëhet akute për shkak se opozita e braktis, po themi, lojën. Qoftë këshillat e miqve ndërkombëtar, qoftë këshillat e miqve socialist, në këtë rast, në momentin që Zoti Patozi po e krijon partinë e tij, ngre dyshime se vetë kjo parti për kauzën e saj. Sepse nëse Zoti Patozi do ta kishte krijuar bindjen cila është akuza ose e pashprehur pra që çfarë, që bashkëpunon me Ramën, apo që i shërben atij me dashje apo pa dashje, kjo është le të themi dyshimi që lind. Atëherë, për momentin kryeministit Rama, kreut mazhorancës i duhet një opozitë. I duhet të ketë dikë përballë në zgjedhjet e 30 qershorit. I duhet të ketë përballë dikë në parlament, që t'jap idenë që po, jemi në demokraci, po funksionon demokracia. Kemi parti kundër meje. Nuk është vetëm Partia Demokratike dhe Njësia. Dhe në këtë moment lind bindja demokratike që do të marrë pjesë në zgjedhje. Po nëse fermerit i bie shi në kohën e dur, nuk do të thotë që fermeri e shkaktoi shiun, domosdoshmërisht. Mund të ndodhë që bindja demokratike të lind tani, sepse tani është nevoja për të lind, për të mos e paragjykuar domosdoshmërisht. Djerë kishim përfaqësues të bindjes këtu, zotin Olli, i cili tha me të njëjtën monedhë ne mund të themi që zoti Basha në fakt prej kaq vjetësh mban Edi Ramën në pushtet me këtë mekanizëm që hidhu do të hedh dhe muajin tjetër bëjmë një palë zgjedhje, dhe ja ku është ai, është Edi Rama është me fat që ka Lulzim Bashën në krye të PD-s. Ne mund të themi këtë. Absolutisht, kjo teori qëndron. Të njëjta dyshime qëndrojnë, por të njëjta dyshime qëndrojnë edhe për bindjen demokratike. Pikërisht për këtë po them që janë dyshime. Ne nuk i dim kulisat, çfarë ka ndodhur, nuk i dim prapaskenat. Nëse vërtet ka pasur një shtys nga Partia Socialiste, nga mazhoranca, nga qeveria që zoti Patozi të krijojë në këtë moment bindjen demokratike në mënyrë që t'i japë Edi Ramës fasadën që ai dëshiron. Pikërisht për këtë po them që janë dyshime. Bindja nuk të bind, thjesht. Për momentin jo, nëse do të kishte qenë një parti e krijuar para disa vitesh, pikërisht momentin kur zoti Patozi u largua nga Partia Demokratike, nëse në bindjen demokratike do të kishin edhe emra të tjerë si Josefina Topalli, si Besnik Mustafaj, Genc Ruli etj, shumë të larguar aso kohë, nëse këto do të ishin bërë bashkë, absolutisht do të kishte më shumë vlerë si forcë e re. Kështu që si e shikon për në zgjedhjet e 30 qershor, ata do të tentojnë të marrin pjesë, të paktën në disa, mendoj, jo kudo, se s'kan kohë, por të paktën në disa qytete mund të përfaqësojnë, i shikon që mund të ishin një faktor? Mendoj se fati më i keq i bindjes demokratike do të ishte një marrëveshje paraprake, nëse të gjitha palët do të kishin rënë dakord, do të bien dakord para zgjedhjeve dhe në 30 qershor bindja do të dalë jashtë lojë. Përndryshe ti po thua që nëse ka një marrëveshje, një dakordsi me PD-n, LSI-n dhe PS-n, për të rikthyer dhe për të bërë zgjedhjet, atëherë bindja bëhet e panevojshme. Sepse vetë krijimi i saj nuk ka kuptim pa situatën që është krijuar. Në momentin që kjo situatë do të tejkalohet, bindja do të rreshtohet në këto parti. Po demokratë të pakënaqur me Bashën ndër vite, nuk ka pak, ka jo pak, duhet të thënë. Mund këta të gjenin tek bindja një formë përfaqësimi këtyre? Sapo ju thash që tek bindja demokratike mungojnë emra shumë të njohur të Partisë Demokratike, shumë më të pakënaqur se sa zoti Patozi. Le të them që është paftësi për mendimin tim e tij t'i bëj bashkë të gjithë këto emra dhe të krijonte një pol tjetër brenda të djathtës që do të ishte vërtet me shumë vlerë për mendimin tim. Të shikojmë se si nëse do të na bind vërtet edhe ne kjo bindje, që duke që është futur në lojë dhe sa do të rezistoj pastaj edhe në zgjedhjet janë përpara, kështu që të shohim nëse do të rreshtohet dhe do ta përballojë. Hyn më një herë në fakt duhet edhe thënë kjo, se po e paragjykojmë pak, është një forcë e re sapo lindur, do të përballet më një herë me një provë të vështirë siç janë zgjedhjet lokale. Të shikojmë sa jam shumë kurioz, për shkak si do të vepronin, si do të vepronin, si do të reagonin, si do të reagojnë, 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 si
mbështetësit e bindjes demokratike, kur Vangjush Dako me Avdulet të jetë në zgjedhje dhe të bashkunoj me ta dhe të marrë votat e Durrësit. Nuk e di si do të reagonin, si do të... Nuk mendoj që, mendoj që do të mirëprisin votat e Avdulet, se kam përshtypjen që edhe këta po kërkojnë të paktën në parim që të sjellin diçka tjetër. Megjithatë, vura re diçka dori dje në Kuvendin e Shqipërisë. Nga njëra anë, është kjo që artikuluam bashkë këtu, pra që ka dyshime që bindja vjen në kohën e dur në prehrin e Edi Ramës për t'i shërbyer atij dhe mund të ketë bekimin madje edhe ndihmesën e socialistëve, që si thua minon besimin tek asipatozët e njerëzve vet. Po nga ana tjetër, dhe zoti Rama dje tha që bindjen e ka krijuar Saliu. Njërin çun e fut në zgjedhje, njërin çun e mban në rrugë. Edhe zoti Rama nuk ofroi asnjë provë për spekulimet e veta, domethënë jemi gjithmonë në politikë që nivel thashë themesh nga kryeministri, nga kryetari i opozitës mbi forcën e re. Patëm dhe një reagim të patozit madje kundrejt Edi Ramës, i cili hodhi këtë akuzë. Dhe mua më duket sikur dhe këtu jemi politika e vjetër dhe gjithçka e status quo-s, që çdo gjë të re e etiketon qoftë thjesht për ta zeruar në një farë mënyrë. Duke qenë se kemi të bëjmë me politikë, atëherë ne duhet ndjejmë logjikën. Dhe përfundimet, paragjykimet janë pjesë e gjykimit dhe komenteve që do të bëjmë pavarësisht se mund duken si thashë temë. Por më sa mbaj mend unë edhe në momentin kur zoti Patozi është larguar nga Partia Demokratike, kur nuk u fut në lista, gjithnjë komunikimi mes tij dhe zotit Berisha ka qenë le të themi nuk ka qenë konfliktuar. Korrekt po nga Basha. Të dy ruajtën një marrëdhënie korrekte, edhe ndoshta edhe për shkak të profilit që zoti Patozi ka krijuar, siç tham, një mendje ftohtë, një njerëz që ja vlen shpeshherë dëgjohet edhe kur flet në parlament. Unë mendoj që kryeministri hedh shashka kur thot atë që thot. Po është zhgënjys niveli ku mbetemi në nivel shashkash. Domethënë një politikë e cila vazhdon me shashka është e kohës që politikanët flasin qartë me publikun shqiptar. Në ndeshëm në vend se të bëjnë këto lloj makinacionesh është, nuk e di. Akuza kundër akuza. Jo, nuk është të mira të paktën. Janë pashmangë. Kjo është politika shqiptare, aq të për të ne. Mirë Dori, përpiqemi natyrisht të kuptojmë diçka, do të java e vërtetë është. Po. Gjithsesi javën e kemi përpara, të shikojmë se çfarë do të ndodhi në javën vazhdim. Faleminderit Dori. Dori, shumë faleminderit. Zotërin, do të ndërpresim programin këtu për një kemi pak publicitet? Kemi fotot e ditës, rishikojmë sërish dhe rikthehemi në studio për të folur për librin, si për herë çdo të premte, Nagi Baçi. Po, për librin si një fenomen, si një mik të njerëzit.
Jemi sërish së bashku tani në momentin e fundit të emisionit tonë, si çdo ditë premte flasim për librin, flasim për letërsinë dhe ndoshta këtë herë më tepër të motivuar, sepse 23 prill ishte dita botërore e librit dhe besoj që është momenti që me të ftuarin tonë Agim Baçi, kritikun letrar, të flasim paksa për librin në këtë ditë të shënuar, në këtë javë, nëse mund ta quajmë kështu të shënuar apo jo. Fakt, edhe kur po flisim me Blenin tham në javën kur ka qenë 23 prilli nuk mund t'ia kushtonin thjesht vetëm një libri. E drejtë. Për shembull, këtë zgjidhim ne midis Cervantesit dhe Shakespeare-it, se ato janë dy emrat për të cilat edhe UNESCO në vitin 1995 vendosi 23 prillin si ditën botërore të librit. Tani le ta sqarojmë pak nga ana historike. 23 prilli është ditëlindja e Kuit. Jo, kanë vdekur të dy. Kanë vdekur të dy. Edhe Cervantes edhe Shakespeare 23 prill 1616. Në vite të ndryshme. 1616. Në të njëjtin vit. Domethënë ka vdekur të paktën Cervantes 23 prill 1616. Po që ka vdekur në ditë shtëpi. Beshaka. Atëherë, pra kjo është 23 prilli, është dita botërore e librit. Ka dhe shumë emra të tjerë, por që përputhen jo me ditëlindje, jo me vdekje, por Cervantes dhe Shakespeare janë dy emra të cilët mjaftonin për të vendosur çdo lloj date, domethënë për ta përkujtuar librin. Gjithmonë kur flitet për librin dhe marrëdhëniet që kanë shqiptarët me librin, her pas here themin lexohet pak, nuk janë shumë, nuk është më se dikur etj si këto. Por ne hodhëm në Facebook, në faqen tonë, kemi gjetur një pyetje, për shembull, që cili do të ishte libri që do të merrnit me veten në një ishull ose gjatë pushimeve të verës. Dhe të thënë vërtetën kemi, siç ka ndodhur dhe me pyetje të tjera që ka patur mjaft reagime, edhe këtë radhë ka patur shumë reagime. Dhe shumë libra të mirë të përmendur. Libra të mirë, natyrisht, dhe do të thotë që ndoshta i paragjykojmë pak veten tonë dhe lexojmë, nuk është se lexojmë. E para një herë statistikat kanë qenë në atë kohë kur kishim shumë pak libra dhe shumë pak argëtime. Edhe kjo është. Sot kemi parë çdo gjë në kontekstin e vet. Kemi shumë shtëpi botuese dhe kemi shumë tituj librash. Plus që nuk lexohen vetëm librat që botohen në Shqipëri, por fatmirësisht brezet e rinj për shembull lexojnë në disa gjuhë dhe lexojnë libra direkt në origjinal. Kështu që nuk besoj se statistikat tregojnë atë lloj. Këtë e kam konstatuar fatmirësisht unë edhe vjet edhe këtë vit, edhe këtë kohë pata kontakte me gjimnazistë lidhur me vjet me letërsinë klasike, këtë vit me letërsinë shqipe dhe jam befasuar nga një nivel krejt tjetër leximi dhe e kam thënë këtë që unë besoj që lexuesi i ri që po vjen me pretendimet e veta do t'i imponohet dhe autorëve. Do t'i imponohet dhe autorëve për shkak se ato që lexojnë kanë shije lexojnë review-t në faqet në Goodreads, në faqet tjera që sugjerojnë dhe dinë ta debatojnë. Atje debatohet libri, nuk flitet për shembull siç e kemi pasur në një lloj tradite që na vinte nga diktatura që ose për çështje ideologjike ose e kishim mik ose e kishim marrë mik, domethënë dhe e trashëguam këtë vite me radhë. Tani po vim drejt një debati një filli për letërsinë. Pra është me kultivuar lexuesi do të thuash. Përpara se të zgjedhë një autor për ta lexuar, patjetër sepse konstaton ne lexonin 20-30 vite më vonë mos i botoi libri. Këto lexojnë në të njëjtën kohë librin që botohet në gjithë botën dhe debatet për to, domethënë, kështu që janë shumë më koherent se ç'kemi qenë ne më parë. Që thua ti pra për ta analizuar, interneti të jep mundësinë tani që ti të mund të zgjedhësh librat që do të gjesh, zhanret që të pëlqejnë, gjesh autor të njohur në zhanre të ndryshme, sepse është ajo lidhja, pra nëse të pëlqen ky libër, ndoshta të pëlqen ai libër dhe njerëzit informohen paraprakisht mbi dhe i gjejnë veten pastaj në letërsi dhe ke shumë të drejtë. Ka shumë të moshës, po themi 9-18 vjeç tani, që flasin shumë mirë anglisht apo gjuhë të tjera dhe që i shoh me libra origjinal në duar duke i lexuar ato në kam konstatuar thash në takimet që pata me gjimnazistë që lexoshin hispanisht, italisht, gjermanisht, anglisht po se po, domethënë dhe me autorë të cilët sinqerisht kur shkon në këtë gjimnaz do të vjesh në vështirësi sepse të vën vështirësi nga që kanë lexuar më shumë se ç'ke lexuar ti në gjuhën e autorit ku debatohet ai lloj libri dhe kështu që do të pranosh atë lloj debati se si e ngren ato pikpyetje, por gjithsesi po ta përkuvizonim atë raport për pse ja kushtojmë librit, do të citonim, nuk kam gjetur në një shprehje më të bukur se ajo që thot Borgesi që libri është shpika më e mahnitshme e njeriu, sepse thot vështrimi është zgjatimi, syri është zgjatimi i vështrimit. Parmenda është zgjatimi i krahut, teleskopi është zgjatimi i vështrimit, parmenda është zgjatimi i krahut, thot por libri është zgjatimi i kujtesës dhe imagjinatës. Pra, është kujtesë dhe imagjinat, ajo që e bën njeriu që vërtet brenda vetes me dy dimensione shumë të rëndësishme. Të imagjinoj, pra të ketë idenë e veta ku do shkojë të ndërroj,
por njëkohësisht dhe kujtesë, të di ta lidhi me botën, me të shkuarën, me gjëra që ka nevojë ti perceptoj. Kështu që ky për kufizimi i borgësit unë do ta shkruaja kudo, në çdo mur, domethënë që ti thoshe njeriu pse është kaq i rëndësishëm libri. Ka në fakt Gimi, me që jemi tek 23 prilli, pra i kësaj jave, dita botërore e librit, ka natyrisht lista libra që duhen lexuar, 100 librat që duhen lexuar patjetër apo ku diun se çfarë. Por nëse flasim për lexuesin shqiptar, publikun shqiptar dhe lexuesin e ri, ku do të orientohej sot një djalë apo një vajzë që do ta marri me radhë, si thua, ti lexoj për ata, marrë ato baza, ata të rëndësishmit, klasikët, e nga t'ja nise dhe cila është radha e librave, ku orientohet sot lexuesi shqiptar? Unë besoj që unë do t'i sugjeroja fillimisht një kontakt me letërsinë klasike, që mbetet ndoshta edhe baza e shumë, domethënë, shkrimeve dhe librave të mëvonshëm. Ajo që do të kërkoja unë më shumë se sa përcaktimi një listë librash, është që të drejtoheshim prindërve si negociatori më i madh për të shkuar fëmijët drejt librit. Domethënë janë prindërit dhe mësuesit. Ne nuk mund të themi një 18 vjeçari që sot do të fillosh librin dhe të zbuloje. Ajo fillon që në fëmijëri, dhe sidomos në mësuesit e letërsisë. Dhe unë besoj që nëse kemi një lloj çalimi ose mendojmë që ja vlen ti kushtojmë më shumë kohë, ja vlen ti kushtojmë prindërve, pse prindit duhet i mësojnë fëmijët me librin. Çfarë përfitojnë nga kjo gjë? Dhe njëkohësisht mësuesit e letërsisë që kanë përgjegjësinë e madhe se mund të jenë negociatorë për të bërë që fëmijët të shkojnë drejt librit ose jo. Pyetja ime është si bëhet që kjo të mos i lihet rastësisë, siç ndodh shumë shpesh. Se ne e dimë cilat vaksina duhen bërë, për fëmijët e dimë cilat vitamina duhen ngrënë, cilat baza ushqimore duhen konsumuar etj, por nuk e dimë cilat libra duhen lexuar. Nuk po them bëhet një listë me 5000 libra, po as qoftë 3-4 që janë të rëndësishëm për shembull. Shiko, po të pyesësh mua për shembull Tom Sawyerin dhe sugjeroja çdo fëmijë dhe Huckleberry Finn. Po jemi prapë në kuadrin e rastësisë. Jo, do të sugjeroja Pinokun, do të sugjeroja librat e Mikael Endes, për shembull, që ai është Lukas Makinist, ka një moment aty ke histori pa mbarim, për shembull, e jashtëzakonshme ku i drejtohet personazhit dhe i thotë që merri tani fatin e heroit ti në dorë, thotë dhe zgjidhet ti. Dhe është një tronditje, sepse njeriu e ndjen veten që nuk pason qenë thjesht rastësisht një kalimtar. Libri që e ka pjesë me të, domethënë, dhe autori drejtohet, thotë merr ti fatin e heroit. Zgjidhet ti fatin e tij. Dhe mua personalisht më ka pëlqyer gjithmonë autorët cilët e konsiderojnë lexuesin dhe e fusin në atë udhënë që edhe ai do të jetë pjesëmarrës për të dhënë disa zgjidhje. Dhe këto janë autorë që për shembull e ka Dostojevski, e kanë shkrimtar që po themi Dostojevski, po themi Gogoli, që i drejtohen lexuesit, jo, i drejtohen lexuesit me vetdije, për shembull, por njëjtën gjë e llogarit Shakespeare, e llogarit Cervantesi, ka autorë të ndryshëm, për shembull. Sot një nga librat që e ka zgjuar konceptin është Hia Erës e Zanfonit, e ardhur në Shqip dhe mjeshtrisht nga Ardian Klosi. Ai ishte një libër që i hapi një Zanfonit në Shqip, dhe e bëri atë një të dashuruar me atë labirint personazhesh, po se si fuqia e librit dhe jetës, domethënë ndërthueshin kaq ngushtësisht me këtë. Por ne kemi lexuar për shembull, ne kemi diskutuar bashkërisht të martat me Morin, që ose pesë njerëz që takon para. Historia e fundit, Miq Albom. Miq Albomi është një lloj leksioni shumë i madh, sepse ngren pyetjen vërtet kur vdes njeriu. Kur i mbus syt fizikisht apo ka vdekje të mëparshme. Dhe është një pyetje që ne kemi nevojë, se me këtë lloj shpejtësie të madhe, ku njerëzit nuk kanë më atë marrëdhënie të dikushme, ku janë vënë në diskutim marrëdhëniet në familje, në shoqëri, ku ka ndryshuar shumë raporti me të shkuarën, me konceptin çfarë është pasuria, çfarë është detyria, çfarë është jeta. Atëherë këto lloj librash që ngrenë këto pikpyetje shumë të rëndësishme janë një lloj udhëzimi shumë i mirë për lexuesit. Dhe unë e kam përdorur këtë për një moshë, relativisht të moshë tretë, themi. Dhe kam parë që i ka prekur jashtëzakonisht ky miq Albomi, edhe në Amerikë është bërë pjesë e një debati shumë të madh për shkak të raportit moral të pyetjeve që ndërtoi ai profesor, domethënë.
Megjithëse tek dita e librit më erdhi në mendje tani sepse vërtet kam një mirënjohje për ata njerëz, më besoj duhet këtë rastisur dhe ju, në bulevard që shesin librat e përdorur. Dhe vërtet nuk e di, kam një respekt për ata njerëz kur i shikoj në mëngjes që hapin në trotuar librat. Dhe më bën përshtypjen mbas dite vonë kur me një durim dhe me një kështu disiplinë i palosin ato librat, i fusin në çantën e tyre për t'i hapur sërish prap nesër në mëngjes. Ja thotë lexosh bukinisi Mendel i Zvajkut, domethënë dhe nuk do harrosh kur, domethënë do të bind sy çdo lloj bukinisi që shikon rrugëve. Është një profesion shumë, po themi, shumë. Ai duket sikur na mban ne, domethënë ai bukinisi atë që cepi rrugës, duket sikur na kujton që prit kudo që të shkosh, ke edhe këtë zgjidhje. Edhe kur shikon ato kopertinat e librave të vjetër që mbas edhe ke lexuar dikur, po që janë aty për t'u shfletuar sërish prapë. Ajo më shumë ka të bëjë me kujtimin, sepse një kopertinë e vjetër të lidh në një çast të fëmirisë ose një çast të rinisë, ose të lidh me një moment të jashtëzakonshëm, gjë që ajo kopertinë e re ndoshta që zakonisht stampohet me fytyrat e aktorëve që kanë luajtur film, nuk ta kujton hitën. Nuk ta kujton hitën gjë. Është një tmerr i vërtet. Fotot e filmave në kopertinat e librave. Është një lloj që marketingu që shpejt botuese e gjen si zgjidhje për të thënë që për këtë libër që po themi ne e kanë lozur edhe dy aktorë shumë famshëm dhe lozur edhe imazhet dhe gjithsesi imagjinata është imagjinat. Çështje gustash. Unë shikoj në një Aziz Nesin të fëmijët e sotëm për shembull botuar vitet 80 dhe ajo më A keni vënë re që librat që kemi lexuar në fëmijëri vazhdojnë të kenë edhe fuqinë ende që t'ia themi dhe brezave që po sepse i kemi lexuar prandaj edhe për librat që kemi lexuar u dim vlerën, po ka shumë tjerë që si kemi lexuar për cilët flasim, po që janë gjithashtu shumë të mirë. Po ajo është si për treguar që mjaft ta kesh lexuar e do të dish për vite me radhë pasaj se sa i bukur apo i vlefshëm. Kemi rindërtuar gjëra me to, domethënë, edhe librat e sotëm ndonjëherë që janë marketing shumë i madh i fëmijëve, duket sikur nuk ta japin. Po në fakt ne duhet të kuptojmë që brezat e ndryshëm kanë atë ritmin tjetër, domethënë, dhe ne duam të gjykojmë me fëmijërinë tonë dhe fëmijërinë e vet. Kam vënë diçka për shkak, vetëm për ta përmendur këtu, janë disa libra të rinj, janë të huaj, edhe tani të përkthyer edhe të botuar mjaft mirë edhe në shqip, cilët për shembull bashkë me tekstin përzihen dhe vizatimet e vogla. Ku ca gjëra janë bërë si thua me shkaravina mes tyre. Dhe me djalin i kemi lexuar këtë libër dhe është fantastike se si një fëmijë mund të shkojë lexoj 25 faqe libër me një të ulur për shkak të këtyre vizatimeve të vogla që ndihmojnë atë me tekstin edhe thua, okay, një mendim brillant për ta tërhequr një fëmijë si në botën e filmave vizatimor, por brenda faqes së një libri derisa ai kthehet në një lexues. Unë besoj se ne nuk duhet i paragjykojmë fakt edhe leximet e sot me fëmijëve edhe ka një film Woody Allen Mesnat në Paris ku vërtet tregon këtë gjë që çdo njeri mendonte për një brez më parë që ka qenë më në rregull, domethënë dhe kjo tregon që ne kemi të vështirë ta perceptojmë atë që kemi sot. Dhe ndaj dhe mbështetemi ke fëmijëria e jonë, kështu kanë bërë prindërit tanë, kështu kanë bërë gjyshit tanë dhe ai filmi tregon vërtet realisht që kur takonte dhe ai kthehej në kohë dhe ato gjithmonë vlerësonin një kohë më parë me thonë që ajo ka qenë të prindë sotëm dhe gjithsesi nga ne analizon kohën e tij. Dhe jo ka edhe i shkënjimi dhe shikohet në lodësi gjithmonë për shembull imagjino që bota e djeshme e librit i Zvajkut, bota e djeshme mendon që bota ka marrë fund thotë, domethënë dhe ai thoshte këtë midis dy luftrave. Ne tani shumë vite më vonë, që kemi kaluar të gjithë të gjërat, themi që bota ka marrë fund. Pra kjo ka qenë një referenc i përsëritur, kështu që unë nuk besoj që ka marrë fund. Unë besoj që njeriu ka nevojë të mbështetet dhe të japi autoritetet asaj që ka kaluar vetë, që ka lexuar vetë. Ndaj dhe ne vërtet mund ta mbështesim atë lloj letësie që kemi lexuar ne. Por duhet të kuptojmë vetë fëmijët e sotëm se çfarë lexojnë dhe prandaj prindrit janë ato që nuk negociojnë dhe të diskutojnë, do të ngrenë pyetjet e dura me fëmijët dhe ndaj duhet drejtohesha prindërve duke qenë java e librit, prindërve dhe mësuesve të letësisë që janë shumë të mëndshëm sepse mund të bëhen një shkak shumë i mirë që fëmijët e tyre të lidhen me librin. Dhe nëse lidhen me librin, do jenë një garanci shumë e madhe për minimalisht do jenë bashkëbisedues të mirë, do jenë njerëz që do t'i shqyrtojnë gjërat më mirë, do t'i konsiderojnë gjërat më mirë, sepse libri të bën të kuptosh që ti nuk e ke shpikur ti, domethënë as nuk je as i pari as i fundit që humb, dhe nuk është se kjo ndodh vetëm në vendin tënd, në lagjen tënde, kjo ka ndodhur në mënyrë të përbotshme dhe libri na lidh pikërisht me këtë lloj raporti shumë të rëndësishëm dhe na bën qytetar të një kohe të rëndësishme të njeriu. Jo të
Jo të qytetit, po të njerëzit, njerëzores. Shumë e drejtë. Mund t'i bësh më mirë pra fëmijës tënd me libër sesa me briosh, I dashur prim. Kjo është mesazhi edhe për sot, po. Dakor. Mirë, faleminderit Gimbaçi që ishe me ne sot. Fundjavë të mbarë. Si çdo të premte, flasim për librin, të paktën në emisionin ton është kundra briosh. Jo, sigurisht që di që do hash tash. Na di tani tingëllon. Nuk më talish më mirë se një libër. Gjithsesi, ne hapësirën e librit e kemi çdo të premte me Agim Baçin këtu, për ju që jeni të pasionuar mbi letërsinë, keni mundësi të na dëgjoni dhe të na ndiqni. Mirë, jemi në fund të emisionit, është e premte, ndajemi këtu me teleshikuesit, mbas pak është ditari me Alba Alishanin, kemi mundësi ndoshta në përpara kohe, por të urojmë edhe besimtarët ortodoks zuar Pashkën, edhe pushim të gjatë, të mirë, të bukur, por gjithsesi edhe duke u shoqëruar me emisionin ton, sepse të hënën ne do të jemi në transmetim edhe pse është ditë pushimi, por gjithsesi disa njerëz që kanë ritransmetime të bisedave tona gjatë ditës, por edhe në fundjavë, pra disa bisedave më të mira që kemi realizuar me miqtan gjatë javës, mund t'i ndiqni të shtunën dhe të dielën në ekranin e Atyrsjene. Por natyrisht mund të shikoni dhe të ridëgjoni dhe të riklikoni sërish çdo gjë që transmetohet në emisionin ton, qoftë në faqen tonë atyrsjene.com, por edhe në kanalin tonë në YouTube. Ju urojmë të gjithëve një fundjavë sa më të këndshme. Mirupafshim. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Saleh. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.